Të ndëruar shikues dhe jomish të sportit, mirëmbrëma dhe përshëndetje drejt për drejt nga Studio Sport këtu në RTS Shkodra. Nisim të emision sportiv i cili do të ketë larmi jo vetëm për vllaznin e Shkodrës, e cila mbylli sezonin futbollistik të kategorisë superiore me vendin e katërt, por edhe me sportet e tjera të karakterit kombëtar, por do të ndalemi gjatë edhe tek suksesi i jashtëzakonshëm i skuadrës shqiptare, i skuadrës së Tuzit, Deçiçit, i cili u shpall. Kjo skuadër u shpall kampione e Malit të Zi, një moment historik, ndodhë për herë të parë që një skuadër shqiptare, një qytet i vogël shqiptar, i cili me herët ka qenë në kategoritë inferiore, por shumë shpejt i ngriti Malit të Zi në dirigjimin e presidentit Pal Dresha, i cili ja mbriti duke shpallur kampione të Malit të Zi e skuadrën e Deçiçit. Pra ky sukses do të jetë sonte i trajtuar në këtë emision, duke pasur të ftuar pikërisht dirigentin dhe promotorin e këtij suksesi, presidentin e klubit të Deçiçit në Tuzë të Malit të Zi, zotin Pal Dreshaj. Mirë se erdhe, zoti Dreshaj. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Kënaqësi e veçantë që jeni mes nesh dhe për para shikuesve të shumë të RTS Shkodrës që kanë një shpërshmëri të lartë, sidomos edhe jashtë Shqipërisë. Ju falënderit për ftesën dhe ju falënderit për mbështetjen e pandërprerë dhe promovimin e klubit ton si të televizionit tuaj, por ashtu edhe të mediave të shkodrane. Është kënaqësi e veçantë, jo vetëm për shkodranët, por për gjithë Shqipërinë dhe për gjithë shqiptarët brenda jashtë Shqipërisë që një skuadër e tillë si Tuzi shpallet kampione e Malit të Zi, është moment historik dhe e thashë më herët, është kjo është fala sa i punët tuajën personale, por edhe stafi tuaj që keni ditur të menagjoni aq mirë një qytet të vogël, i cili më herët ka qenë ndoshta shumë, më themi, në momente jo shumë pretendente dhe pa kush e ka menduar se mund të mbrinte në këto nivele, por ja mritet dhe ja zbardhet faqen dhe të gjithë shqiptarëve kudo që janë në të gjithë botën. Dhe pa dyshim jeni krenar për këtë arritje. Gjithsesi se jem krenar, por duhet veç një intervenim trimi mirë me shokë shumë. Natyrisht se këtë sukses nuk mund të prodhoj ose nuk mund të ndërtoj një individ, por një grup individesh. Dhe natyrisht, kur ai grup individesh ka dhe mbështetës të tjerë që rrinë në arhije, atëherë edhe është e arritshëm. Krenaria është aq edhe më e madhe, sepse në kualifikimet për Champions League janë 4 skuadra shqiptare, nga Kosova, nga Macedonia e Veriut, nga Shqipëria dhe ne nga Mali i Zi. Edhe ky është moment shumë historik, shumë e veçantë. Shumë historik, jemi futur në atë ligën dhe në atë shtetet e peshëve që i kanë nga 4 skuadra në kualifikime. Natyrisht se kjo nuk ishte e lehtë as pak fare. Dhe kjo është fryti një planifikimit të mirë, të një strategjie të planifikuar mirë nga menaxhmenti i klubit, është fryt i përcaktimit të qëllimeve, që objektivave që i kishim, është fryt i punës ditë e natë të gjithë stafit, është fryt i angazhimit i djersës dhe mundit të lojtarëve dhe të stafit të trajnerëve, është fryt i mbështetjeve të pa ndalura të komunës së Tuzit dhe sponsorëve, donatorëve, dhe është fryt i tifozëve tanë që na kanë mbështet. Do flasim edhe gjërësisht për këtë sukses, por të prezentojmë edhe panelin, por pa shkuar tek paneli edhe diçka shumë e shpejtë, duke qenë shumë pranë Shkodrës, Shkodër Tuz, vllaznia e synonte shumë, e synon paktën të 3-4 sezone titullin kampion dhe ju keni qenë shumë pranë vllaznisë duke ndjekur edhe në Loroborisi, por sidomos edhe në kryeqytet. Atë formulën e titullit do t'ja procedi kolegu tuaj Alban Xhaferi, sepse është kaq pranë por nuk po e arrin. Sikur fatkeqësisht unë isha i përgatitur, unë dhe krejt Malësia ishim përgatitur që të festojmë së bashkut. Mirë po fatkeqësisht kjo nuk ndolli. Si kur të kishim shkopin magjik ose formulen me siguri do t'ja jepja,
dhe nuk do ta mbaj sekret. Mirë po, ndërtimi një skuadrë të kampiona është proces pak më i gjatë që kërkon punë, durim, por edhe vendimet të duhura në momentet të caktuara. Andaj, mendoj se viteve të fundit vllaznia është në rrugën e duhur, e drejt, për të kapur përsëri pra titullin kampion, sepse viteve të fundit është në krye të kampionatit të Shqipërisë, i cili është një kampionat shumë respektabil dhe ka kundërshtar të fort, dhe vllaznia është në garat evropiane tash disa vite. Është pjesë e kupave të Evropës. Absolutisht, pra. Kjo nuk është sukses për të nënshmuar. Kjo emision do të ndajmë edhe me dy miqtanë që janë të panishëm në panelës të zotë Mill Shkëmbi, një emër shumë i njohur i arbitrimit, vëzhgues për disa vitesh edhe i Federatës Shqiptare të Futbollit, mirëseerdhe dhe zotë Shkëmbi. Mirëseerdhe. Jini për krah presidentit Tuzit, dhe të palë drejshet që meriton respekt veçanë. Si që ishtë njëm krejt mirë, bile po ka po një të full, po vrasmeren të shame i thane, si mu shprej, po nuk po di me gjithë shkurt i diçka me i shprejat kënesin, jo vetëm temin si personal për tanë qytetit Shkodrës. Po të garantoj për i diçka që në pjesën, nuk po thëmë më të malë të tifozave, po një pjesë të mirë të popullësisë qytetit tonë shumë së përdarse. Janë gëzu njësoj si kur të kishe dalë vllaznia, në mos ma shumë me që këta dalin për herë të parë. Kjo difton afrimitetin, kjo difton ndjenjen sportive, patriotike, dashamirësin, homogjitetin midis dy, një popullit, por ndamen dy pjesë padresisht. Fitoria Tuzit për mu, unë ja thash edhe presidentit, kur njit me shkallat, nuk është vetëm sportive. Ashtë shumë ma malë se sa sportive, pa dashë me ba politikë, ashtë një support, një shtymje, dhere dhe për bizneset e shqiptarëve në Malzizi, më thonë, edhe ata janë ma entuziast, njëhen ma të fort, njëhen ma të mrojton, ma të përfaqësum, sporti hinë tanë dhe martë i shëshnisë. Që që unë i uroj prej zemës shumë kënësi edhe më vjenë keqë që unë na patë me planifiku se e dishim që këta janë kampion para neshës funit që nuk shkume për arsye objektive tona. E gjithësësi unë njëhem ma mirë se asiherë në studion të ujë sonde me presidentin. E uroj suksese në vazhdimësi, në kupat e Evropës, e tha bukur, e lidhi bukur me tanë shqiptarët e Balkanit. Pra faktori shqiptarë në tanë afushat përthuj se po evolën, po sporti është ai që i paraprin gjenjave. Juroj sukses e tanë atë mirat. Ardit Mani është i shtepis, iftuar i përhershëm në emisionet tona sportive. Ardit do të donim që këtë emision do të donim që të fjellonim me vllaznin kampione, por që të qoftë edhe me Tuzin kampion nuk jemi larkë. Jo, sonde me të thonë drejten, realisht jam i emocionum, nështë apranija presidentit dhe fitimi kups nga ekipi të qishit bën të hek për këta atë nështë atë jo për knatësit e hupjes të vllaznis, por më vjen mirë, sepse presidenti e thafë shumë bukur që për medal kampion një ekip është duhet me njek hapat një nga një, nuk mund vinë mërna ditet, dhe nga komenti që po bënë presidenti, shifet siguria dhe stabiliteti që ekipi ka, edhe dëshira dhe shpresoj shumë që në vazhdimësi ekipit e qiqit të vazhdojnë me këtë ritëm, sepse, si shtë thashtë edhe ma përpara, si Shkodra, si Malizi, kur bëhen 2-3 ekipet forta, edhe kampionati bëhet maj fort, por është gjojë mirë, sepse ka dhe kalimet lojtarve, se kjo është shumë rëndësishme, mes shqiptarve, në faktum të qiqin e njaf që shkur ka lytë miku jem Eri Vucaj, të ju edhe nështë të kam ka një fije ma informum për të qiqin. Uroj gjithë mirat, uroj sukseset në kompeticionin ma të nalë për momentin, edhe shpresoj që shumë shpejt të vehet mrapa dhe vllaznia
me gjitha mundësinat e saj që ka. Do të ndërgjyem pjesë ose disa blok tulla të këti suksesi ka vendos pa dëshimeve Erjoni me shëmbëllëtyrën e ti si personalitet, si lojtar, si profesionist, ka inspirua dhe lojtarët të tjerë që kanë bashkë lojtarët e ti dhe me siguri edhe ajo është pjesë e këtij suksesi. Mirë, pra nisëm kështu të ndërruar shikues e nisëm me një panoramë të shpejtë të suksesit të Dezitit që meriton në skuadra tuzjane sepse është kampionin e Malin e Zi dhe pak ku që mendonte tashmë është realitet, ne do të flasim me gjithësisht me pas edhe për këtë skuadrë, për këtë sukses, por me ndihmën e kolegëve tanë të teknikës, të kryeteknikut Valmir Hysa dhe kolegët e tjerë që janë në pult, Nino Jakova, Ensar Basha dhe Florian Gerdani, ne do të nisim me vazin të konsumojmë shumë shpejt vazin, në fakt ne e kemi konsumuar vazin në emisionin e kaluar me Arditën dhe me Fatmir Lugjin në studio, me emisionin tonë tashme të përhershëm, emocionet pasëndeshjes, ku me njëherë pasëndeshjes së fundit vaznia Skënderbeu, që u mbyll me fitoren e Korçarëve, ne i bëm panoramën e përgjithshme këtij takimi, por do të flasim përgjithësi edhe me dy opinione që kemi marrë pikërisht nga gazetari i vjetër sportiv shkodran Namik Mehmeti, si dhe ish kapiteni i vaznis dhe ish trajneri Hysen Dedja, të cilët flasin në përgjithësi për sezonin futbolistik. Kronika parë është ajo që përmbledh çfarë është thënë në emisionin Emocionet e pasëndeshjes. Ndonë se balafëqimin mbrëmjes së të premtes me finalin e vogël të vendit të 34 të superiores, vllaznia Skënderbeu nuk paraqiste ndonjë interes të madh, kjo sfidë pritej të mbylej me fitoren e Kuqe Bluve, që fatkeqësisht zhgënjyen duke u mundur me rezultatin 3-2. Analiza e kësaj ndeshje zhgënjyese për Kuqe Blut ka ardhur në emisionin Emocionet e pasëndeshjes. Ndoshta rezultati i parë në Shkodër i ka bë sikur i ka vënë me fjet, Korça ishte shumë cinike. Për 33 minuta ishim 3-0. Nuk mund të thamë asgjë tjetër, penaltit ishin 2-2, unë jam krejt dakord me gjykimin, por nuk mund të kujtohesh vonë për me shku të barazimi e ndoshta të kvitoria. Tre musketierë që në nëshkruen kontratet, që orinuhunen, të tre ishin ma negative, të tre ishin ma më të dotit, të tre nuk kishin optimizëm, pra sigurunin pjesëmarjen edhe një vit të vllaznia dhe tjetën gjumë, pra nuk e mjenë fanelin e vllaznisë. Pamërsisht, si që thashtë edhe në kryet herës, kam 20 vite që jetoj e punoj në qytetin e Korçës, vllaznia është skuadra e dëshmisë teme, por aty, fill, jemi sinqerë, është edhe Skënderbeu. Duhet të mendojmë se në këto 23 vite dhe vllaznia është krejt largë, asaj dëshire të madhe të tifozërisë shkodrane, dhe gjithë atyre që kanë punuar e kanë luajtur për këtë skuadër. Kur them është largë, unë kam parasysh titullin kampion. Më gjërësisht, me panoramës sportive të javës, du të njenim në emisionin tjetër sportiv në RTS Shkodra, atë të mbrëmi së mërkur, Studio Sport, ora 20:30. Pra kjo është e përmbledhja që u pasqyrua të emisioni Emocionet pasëndeshjes, një emisioni cili me të vërtetë ka ardhur në rritje sipër dhe ka pasur ndjekjes të shumë, sepse përcjell emocionet dhe komentet më njëherë pas përfundimit të ndeshjeve të vllaznisë. Për ta mbyllur me vllaznin, kemi, siç tham, dy opinionet e marra nga gazetari sportiv Namik Mehmeti dhe ish kapiteni dhe ish trajneri i vllaznisë Hysen Dedja, ti ndjekim njëri pas tjetrit. Me superfinalin mes Partizanit dhe Egnatia, se fituar nga Rogozhinasit me rezultatin 0-1, është mbyllur sezoni futbolistik 2023-2024 me Egnatian kampione, që fiton dy trofet, kupë dhe kampionat, Partizanin nën kampion, Skënderbeun të tretin dhe Vllaznin të katërtën. Kisha besimin se Vllaznia do të hyjë në valle, por tregoi në largimin e Osmanit, nuk tregoi se do të shpërndajë më, edhe më duket se pretendohet e vetëm për Kupën e Europës. Dhe kjo finale, për mendimin tim, i takohet titullit kampion Egnatjes. Duke folur për vazhdimësi, gazetari i vjetër sportiv Namik Mehmeti ka besim se presidenti Alban Xhaferi do të riformatojë një vllazni dinjitose për Kupën e Europës, si edhe për fitimin e titullit kampion sezonin e ardhshëm. Po atë rastin që takoi presidenti Xhaferi, ai ishte i dinur që kemi arritur një objektiv, pjesëmarrjen në Kupën e Europës. Edhe nuk është hanë objektiv aq i lehtë, po është
objektit që duhet përshnetur edhe përgjizduar për këte arritje. President Vigjaferi duhet të afroj futbolist të talentum, jo për një kontrat një vjeqare, por këtë një stabilitet në formatorin e vlazinës. Burim e pran klubit Kuqëblu bënd e ditur se ka njësur lëvizjet e para në klub, jo vetëm me largime, por dhe mafrime të reja. Në analizën që i bën paraqitjes së ekipit Kuqëblu në sezonin futbollistik 2023-2024, ish kapiteni dhe ish trajneri Hysen Dedja mendon se vllaznia ka marrë maksimumin. Mendoj që me këtë grup, me këtë organizim të skuadrës të bën nga Gjaferi dhe me këtë grup futbollistat, me cilësinë që kanë këta futbollistat, mendimi im është se kemi marrë maksimumin. Është pavarësisht se kena pretenduar, pa kena pretenduar, them veta me tepër që nga ja etja, dëshira, sportdashti, dëshira, kuptohet, e presidencës, trenjere, lojtarve, por mundësit nuk kanë kenë. Skuadrat tjera, këta që janë, si Partizani, ashtu edhe Ignatia, kishin një organizim më të mirë se ne. Për posë vllaznis, Hysen Dedja ka drejtuar edhe skuadrat të tjera të kampionatit shqiptar, por a do të ishte i gatshëm të vijon të përsëri si trajner? Pavarësisht se jam një moshë më atëre, por nuk kam biseduar me kolegë, kam biseduar edhe noftë edhe me njëj presidentë dhe kam noftë. Ndër të tjera, Seri ka edhe një dëshirë që nipi i tij të bëhet futbollist dhe të vijojë traditën e mirëfill të familjes Dedja në futboll. Gaci, unë testi jam bagjish, kam një nip 2 vjeç e gjys. Gjithë dëshira miqve të mi, vajzës vetë, dhëndrit, gjithë aty të gjithë është që ky të bëhet futbollist. Dhe kontribojnë për futbollin edhe sidomos inshallah danë Zoti i madh për vllaznin. Hysen Dedja është një ndër futbolistët më e gjatë në karrierën si futbolist, që pas vijoi edhe si trajner. Rikthehemi në studio, ndoqëm pra edhe këtë panoramë me analize, mini analize, dhe e nisim më njëherë me pardreshë sërish për ta mbyllur në Vllaznin. Ish kapiteni dhe ish trajneri i Vllaznisë Hysen Dedja thekson, Vllaznia mori maksimumin, edhe pse në fakt opinioni u karikuar shumë për titull si asnjëherë tjetër. Ju mendoni se u mor maksimumi i Vllaznis me pjesëmarrjen në Europë? Nuk është lehtë të jesh trajner ose drejtor sportiv ose president në Shkodër, sepse shkodranët e njohin mirë futbollin dhe i gjejnë dobësitë e në këtë pikpamje, janë njohës të jashtëzakonshëm. Unë nga jashtë, pra nga një këndë veshërimi imi nga jashtë, nuk kam guximin të flas për a dështoj ajo vllaznia. Por me siguri se edhe formati i ri i garave të kampionatit shqiptar mund të ketë ndikuar në formën e vllaznisë. Shumë kritika ka pasur për këtë format, pa filluar kampionatin, pa nisur. Kjo ndeshja për vendin e 3 dhe të 4 duke qartë se ka humbja për finale prej... Interes të zero nga tifozeria. Po, duke qartë se dhe ka demotivua lojtarët edhe për ndeshjën e 3 që si që pa më pak ma parë aty. Me që jemi të këpallë drejsh, aji do t'i kërërja regjisë të këbloki fotove të zotit president, është një foto duke ndjekur Vllaznin në Tiranë dhe për kranjë i tifozi ultras të Vllaznisë ka të rëgonë që ju, jo vetëm që e ndishtë një Vllaznin, por e ndishtë një dhe në pranë, krejt pranë atmosferës grupit të tifozove Kuqe Blu, pra kjo është një moment që ju jeni duke ndjekur klasiken e futbolit shqiptarë Vllaznia Tirana. Me një nga tifozët ultras të Vllaznisë. Jo veç unë, por gjithë malësorët, gjithë qytetarët e Malësisë dhe Tuzit, kur ishte kufiri i hekurt, në kafe kur bisedonim, dashuria për Shqipëri, gjithmonë në ngrehim e pinim kafen dhe qonim gotën, mos vdekshim pa me pi kafe, në Shkodër, në kafet male. Pra, edhe atëherë ishte andër Vllaznia për ne. Vllaznia është thellë e ngulitur në shpirtin tonë, në mendjen tonë,
dhe në dejtë e gjakut, si tha, parafolësi ma parë. Pra, vllaznin e përcjellim jo veçun, por shumë, të tjertë. Dhe, kur kam kohë, gjdo herë, që më lejon koha, punë që i kam atje me klubin, unë vi dhe knaqem duke përcjellur vllaznin, si në Shkodër, si në Tiranë. Ma dhe shpesh herë keni dhënë dhe intervista, edhe me mua, personalisht e nuk keni nguruar, keni qenë të gatshëm, për shprehur emocionet të uaja. Natyrisht se ata që punojnë dhe merren me një punë, duhet të jenë në shërbim edhe të juve, medjave, të gazetarve, sepse ju i përcjellni një punën tonë tek qytetarët, tek dashamirët, qofshin në lëmin e sportit, artit, kulturës, e kështu me radhë. Dhe unë gjithmonë jam i gatshëm dhe do të jem i gatshëm që të jem në shërbimin e medjave. Dhe ju falënderit që e postuat këtë fotografi dhe shpresoj se edhe në të ardhmen do të jem si tifozi i vllaznisë dhe do të mbështes vllaznin deri në fund. Ajo formula që tham pak më herët ekziston që mund të ketë ndonjë sekret palë dreshe që kaq shpejt një skuadër kaq të vogël, një provincë mund themi siç është Tuzi që po rritet dita ditës e shpalli kampionët Malizi? Ndoshta është rehatia jonë e tek procesi sjelljeve të vendimeve. Aty ku përzihen shumë interesa në sjellje të vendimeve të rëndësishme për strategjinë, për ecurinë e një klubit, aty është shumë më vështirë. Aty kur sjellën vendime në presion të disa aktorëve të interesit, të mund bëhen edhe gabime. Nuk po thëmë se këtë gabime bani vllaznia, sepse jam jashtë. Unë do të isha mrenda me muajt e tërë, ose me vite, që të japë një konkludim timi. Naturisht se edhe ne na ka ndollë prej startit që kem pas vendimet jo të mira, të gabuara. Dhe që një shembull do të japë, kishim një lojtar, një vit e gjysë mbeti ishte të ne. Dhe nuk i heci, nuk të regohu, nuk mund të shprejt të performansa dhe tia, nuk e di për qëfar arsyet. Dhe ai lojtar, sa i ku nga ne, në Voskat, Macedonis, 17 gola ka shënu. Ashtë mduket edhe gol shënu si maj miri ligës. Pra me njëherë prej të ne, dhe vendimi me siguri që të ikë, pra të jeti lirë, ka qenë i gabori uni. Mirë po, njerë ju duhet të mësoj nga gabimet e veta, aqë ma mirë nëse mëson nga përvojat negative të tjetër kuj, por nëse nuk analizon dhe nëse nuk nisesh nga kreu, ku janë gabimet, atëherë do të përsëriten. Më sugjeroj, kushe mund t'i sugjeroj një vllaznie të male, por sugjeroj që të bajnë një skanim prej kokët deri në këmb, të gjendjes aktuale, të financave, të ardhurave, të kstafit teknik, të lojtarëve, dhe në qetësi. Pra, mos të përzihen se tifozat e vllaznisë prej dashurit që kanë shumë dhe i vllaznis din të jenë edhe nga njëherë pak edhe ma agresiv. Mos të përzihen shumë, lete u japin pra një qetësi strukturave të menagjuese dhe stafeve të profesionale që i ka vllaznia. Për hitës e vërtetë që zotë i dresha i vllaznia është në presion të tifozërisë, jo vetëm të asaj shkodrane, që jeton Shkodër, të asaj shqiptare, por edhe të asaj që e jashtë Shqipërie. Është një gjallëri e jashtë zakonshme, pra e ndjejnë, pra ka një masivitet, ka një... Shpesh herë... Rrjetet sociale zgjidhen si asnjëherë tjetër. Shpesh herë, edhe unë jam presion të tyre për shkak të vllaznisë. Mirë po, do të gjetë një model, një formulë që këtë energji, këtë potencial,
të tifozëris, të dashuris që kanë Shkodranës dhe jo vetë Shkodranës, dhe i vlazënis të konvertojnë në pozitivitet, të konvertojnë në të mirë të vlazënis. Dhe kjo mund bëhet edhe me takime me ta, me pa çfarë mendojnë tifozat, se shpesh herë ndodhë që nga një person që duket se s'ka lidhje me futbolin dhe ti je në dilemë të sjelljeve, të vendimeve, mund të japi ide që të sjellësh një vendim të duhur. Pjesa më e madhe tifozëve, për të mos thënë të gjithë, jetojnë me vllaznin, jetojnë totalisht me emocionet e vllaznisë. Kur vllaznia është e sukses, kur vllaznia fiton në Shkodër dhe kudo, ka entuziazëm, ka fest, ka gëzim, ndërkohë e kundërta kur vllaznia zgjënjen, kur vllaznia humb, kur nuk realizon objektivat, ndodhe kundërta zgjënjimi dhe pastaj vjen edhe shumë akuza, qef mbeti, kritika që i përmban tifozeria. Por ta mbyllim me vllaznin me dy opinione të shkurta të shpejta me zotin Shkëmbi dhe Arditmanin, sepse kemi trajtuar gjithsesi vllaznin, por vetëm tek ajo pyetja se e theksoi edhe Hysen Dedja, ishte maksimumi i vllaznisë? Këtë dua nga ana juaj. Ishte apo jo maksimumi? A duhet ishte diçka më tepër? Po më smira lart ose më thon shkurtat, tani më thon bingin time, unë më rëci Dedja ka gabu me dekara. Vllaznia jo vetëm si mjet, po ka 4 vjet që ka ekip pretendent, edhe në raport me ekipet të tjera pretendente në Shqipëri. Më thon që ka në anëlësim, nuk mundesh më thon. Më thon që stafi s'ka punu, preps mundesh më thon. Më thanë që ka një kuaj e që thët, Zoti Dreshaj, edhe të qëndrën ajo, sepse në Shkodër jenë tanë, dëna me ba tanë trenjerin, dëna me ba tanë, pra dasht, pa mërësisht se një trenjer profesionist nuk influenzohet prej komenteve dhe prej spektatorit, po dasht, një kënë, si thot poplë, një lkur lepurit mjë të varket, ta qënë, kur je i lkunën në i venim, edhe mund është mund një ku prej specialistave në studio, prej gazetarëve, edhe prej spektatorëve, prej tifozëve e vllaznisë, kur ka një kundërshti, kur ka një frym kundër vendimeve të stafit. Sa për atë formulën që thatë ju, se Zoti Dresha i bani një analizë shumë profesional, ekipit vetë edhe keqa mësën edhe për kësaj, pra kjo diftoj me ato pak që tha, diftoj që e njefë situatën atje edhe në Shkodër shumë mirë. Ishte shumë profesionale aja që thanë via trasha. Se si duhet me përnu e mas muniku e që me banja në tjetërën. Kurse për formulen që thëtë ju, për mu formula nështë adështëj, por të Vllaznia, të Tirana edhe të Partizani, kjo formul unë menoj që ka një ku pozitivisht. Sepse e Gnatia ishte 12 pikë para, edhe këto 3 skuadat tjera kërkoshin me hinë 4-she, e tu i kërku me hinë 4-she, pretendoshe për titull. Pra ishte një shpresë për titull, kur ti matematikisht nuk mundesh me pas. Pra kjo formull, Vllaznia ka motivu me hinë 4-she, edhe e shfrytëzoi. Çanollin fund, nuk jena sonde nështë ta me bo analizën, por opinioni ka nevoj me kanë pak transparent të shmas kampionatit. Unë menoj që stafi teknikë i Vllaznis, sepse këtu ka disa enigma, ka se duhet në jena në Shkodër edhe njerëzit presin me thanë atë shka ata menojnë. Pa mërësi sa kena drejt në avat ka si tifoza. Largimi i trenjerit Osmani ishte enigma male për spektatorët, kurse për stafin jo. Pse themon për stafin jo? Sepse u largu pali sot e rrëm nesër. Pra gjanat ishin pregatit, kjo duhet thënë hapt, që stafi Vllaznis kishte pregatit për parë në gjysh finale me largu këtë trenjerë, e me ardhë këtë tjetin. Se si u banë negociatat, për 5 orë u banë kontrata e pralla që ajë pranoj e pe, pra opinioni sportive në Shkodër, a shumë i futun të problemet e sportit edhe kjo kërkoni se janë veçantë me në jonë. Sa për sezonin tjetër, unë mene që e tha ma bukur se e tha pali, s'ka ku më shku. Vllaznia i ka të tana mundësit edhe ashtë mjaftushë me pjekun e me përvoj me vu titullin atë yllin në fanej.
që po avun tash sa vjet e përgatitur. Nuk është përveç e Gnadjas, nuk është se Partizani, Tirana e këto ekipe tjera kishin një diferencë të madhe në bazin. Edhe Gnadja bën një kap si lojtar. Gnadja ishte më grup, po jo ekip më mirë se sa Vllaznia. Kështu që më thanë patin në lecim kurse si jo, po duhet më thanë që shpirti garës nuk ishte aty ku duhet të Vllaznia. Në lidhje me atë që theksohet, zoti Shkëmbi, për largimin e trajnerit Çati Osmanit, duhet të theksojmë diçka që të lajmi më i fundit më njëri, është sepse Çati Osmani dhe kolegu i tij Bashkim Xhivoreka janë emëruar në kryet e drejtimit të ekipit kampion të Maqedonisë së Veriut Struga. Në këtë rast nga këtë studio urojmë suksese profesor Çatipit dhe profesor Bashkimit. Faleminderit. Kanë qenë miq serioz të dashamirës. Në fakt unë kam urojë e kam urojë live dhe me këtë studio. Si profesor Çatipin ashtu edhe profesor Bashkimin. Do të thashë jam pak dakord me profesorin në dy pika, se si u nis kampionati, po ta marrim me analizë, me të drejtën Vllaznia ishte një ndër ekipet më të poorganizuar në gjithë aspektet si ekip. Dhe duke e nisë këtë gjo, ardhja profesor Çatipit për një qetësinë nga ana psikologjike që është shumë e rëndësishme, dhe zoti Dreshaj besoj se do të jetë dakord me mua, sepse nëse një ekip nuk ka qetësi nga ana psikologjike, nuk mund t'i kërkosh asnjë gjë lojtarëve në asnjë aspekt. Ardhja profesor Çatipit ishte qetësia që u sjell, aq më tepër u bë ekipi edhe më cinik me këto lojtarë që kishim, sepse duhet më thonë. Dhe ardhja në fillim, domthon blemja nësa politika e klubit për mas me pas shpenzimit shumëta dhe prumja e disa lojtarve nështa jo të cilësor e boni që ndeshjet e para t'i ke të lojtarë që s'lujte. Pra, unë jam me profesor Serin që ka kretë drejt që nështa na kena marrë maksimumin. Formula është shumë e drejt. Dedja pro dhe kunër, mund të dhejt. Jo, kjo është mendimi jem, nuk po kena. Baza është po thuj se kjo. Nërsa, për presidentin, tifozët shkodronë, është të vërtetë e që thotë presidentit, janë shumë kërkus edhe janë shumë njës njërë të futbolit. Presioni që i konë nga tifozët, presidentit tani e tutje do t'i vinë edhe ekipit të Deqiqit, sepse oreksi vjen duke ushtu dhe kërkesat kanë më ardhë në rritje për ekipin. Ashtu si e Vllaznia për Shkodrën dhe për tifozët është jetë edhe me te ushqena çdo ditë. Besoj se më tepër se kaq. Me që jemi brenda Vllaznis, por për një, tashme për një ishte Vllaznis, për një ishte kampion të viteve 70, një nga figurat e spikatorëve të Vllaznis se ka hesh me besjar pikish për Lek Koçobashin, i cili u vlerësua dhe u nderua nga shoqata rajonale e futbollit Shkodran në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Futbollit me një kupë personale me emrin e tij. Dhe është pikërisht kronika e cila është montuar nga kolegët tanë të montazhit Ledan Dani dhe Orim Hysa që përcjell atmosferën e kësaj kupe dhe pastaj ta mbyllim me një koment studio për Vllaznin dhe të kalojmë më njëherë tek suksesi i Deqiqit të Tuzit. Një kupë me emrin e Lek Koçobashit është nderimi më i mirë që Shkodra bën për një nga ish futbollistët e spikatur të viteve 70. Ka qenë shoqata rajonale e futbollit Shkodër me kryetar Lazar Matin, që në vazhdim të aktiviteteve rajonale bëri të mundur organizimin e kupës Lek Koçobashi. Shoqata rajonale e Shkodrës në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Futbollit ka organizuar kupën në ndërt të Lek Koçobashit, një figurë ndëjtë të futbollit shkodran dhe atij shqiptar, lojtar i viteve 70. Me impacin më të madhe kur e shoh vetin mes futbollistëve të rit të ardhmës Shqipërisë të Shkodrës. Jam një knaci e male. Për këtë kohë që jam këtu në Shqipëni, një knaci e male për ftesën që bane. Nuk pasan harru. Lekën nuk e kena këtu, e kena jashtë shtetit në Amerikë. Edhe ishim koqi si kishim pa. Ju falenderojmë shumë për këtë që keni basat. Për nërë të lekë për që bashkë. O kujtojmë sëtë një nga sportisët mashtë e mollorë që kena pas në ekipin e Vllaznisë. Dhe ka ka një nërë futbolistët që ka pas një regull në disiplinë në jetën e ti, ka kemë shumë një apasionim në futbolit. Lek Koçobashi ishë një figurë që e njifë të tonë Shqipnina. E pëse dë thushti? Se shpirët e luftara këti ka kemë maksimalisht. A i ka dhanë shpirëtin që i thojmë, në dhanë shpirëtin, a i tonë kohën ka vrapu. Kupa në ndërim të ishë futbolistit Lek Koçobashi që prej disa vitesh jeton në Amerikë, ka përkuar edhe me ditëlinjën e 80 të ti.
Kosovashi i famshëm, sidomos për atë brez që e kanë ndjekur në fushën e Lojës, ka qenë spektakular dhe ka qenë shpirti i skuadrës Kuqi Blu, motori i skuadrës dhe do të shkojmë me smirje dhe mjeku sportiv të Viçopa që ka një jetë të tërë me vazhdinë e theksoj bukur. Vazhdinja sot me ka nevojë për shumë Kosovash në fushën e Lojës sepse Lega ka qenë i dhirë, ka qenë shpirti i garës, ka qenë motori i vazhdinjë. Duket mjaft fash para për vazhdinë, shpirtin e garës. Le Kosovashi nuk ishte në ato nivellet e katër se smalet, ragam, biz, zheg e këtyne. E Paulinoja. Por e Paulinoja e këtyne, por ama ishte motor i ekipit. Nuk ka shtëpa në herë Le Kosovashi me kanë dopt në fush. Unë e kujtoj Le Kosovashin në ato fushat me balt në atë kohë që me zori se të është përthete ishte. Sa më i rënd të rrëdi është, ma i mirë ishte Leka, ka që me shpirt, ka që me dëmë. Lek Kosovashi dhe Hajrolla Leka kanë qenë ndoshta binom një njëri tjetët si kanë spikatur për këte shpirtën e lartë të garës dhe Hajrolla Leka ka qenë pëthuj se i njëjtë. Vazhdimi aty në viteve, tu i fitu tituj kampion edhe kup të njëjtë në sezon me i këta lojtarë, me i këtë plejat lojtarës që nuk po i shohim ma, jo vetëm të Vazhdimia, por të asë një ekip marë shqiptarë, si ishte Vlaznia aty në viteve. Kur menon që Le Kosovashi i ka ban vend vedit nërë matë mirët e ati ekip, fletë shumë për vlerat e ti. Le Kosovashi ishte, nuk di me përshkru atë shpirtin e garë që kishte Le Kosovashi. E përmenet Hajrolla Lekën ju, e Rauf Çangën që foli, e... Ka shumë, unë përmenet Hajrolla Lekën për karakteristikat e shpirtit garës. Me Qeshk Noje, me Ismet Hoxhe, me Halil Puke, me kudion, këta janë njani maj mirë se tjetëra. Êshtë një brezi famë, që në tërë ku Vazhdinja është padhe i kampionën dhe fiton të kupin e Shqipërisë. Dhe me këtë rast meriton pregzime dhe respekt edhe shoqata rejonale e futbollit në Shkodër që drejtohet nga kryetari Lazar Matia, që një herës është dhe presidenti i Vazhdinjës në futboll për femra, por Erin Xhavi. Të figurë i cili i vitet e fundit jeton në Amerikë, por e theksoj vetë Leke Kosovashi në intervjisë që nuk me pas keni harru. Dhe kjo është, kjo mjafton, për emocionet që a i ndjehu në atë ku. Vlerësimi i këtë në figurët është një support edhe për këta tritë, a kuptan? Sepse dash pa dash të nëzit, lidhin me historinë, historinë e din të dritë, por nuk njofin ata që kanë po historinë. Pra përderë sa këta i kena mirë, janë gjallë dhe mirë me shnetë, këta që i nërojnë, i respektojnë, i napim një kontribut, jo vetëm respektojnë e vlerësojnë ata, po i napim edhe i kontribut qytetit, i napim e zbukurojnë futbolën, e zbukurojnë jetën, unë njëva ka që mirë, kishe kohë pa pa Legën, kur e pash kronikën, kështu që ju lomë të dhe ju që i propagandoni këta. Po, Zoti Valë, ju jeni disi me i ri, pa vërshqë që jeni president malor, por në moshin i ri dhe nuk kene arritë ndoshta të shioni dret për drejto, ndoshta dhe kufiri i ndarë në atë kohë nuk ju ka lënë mundësin, dhe televizionin ju ka qenë shumë promovus në ato vite. Pa dëshim se kënjë sërë dhe kënjë lajmë, kjo informat që mora tani me inspiron që unë të bajnë, ose ne të bajnë diçka të tilë nesër në të tësë. Thonë, inderuomi të nderon dhe përgëzoj të gjitha ta iniciatort që një pinjoll të djepit të futbolit, pra Shkodran, e respektojnë në moshën 80 vjeqare. Le Kosovashit i uroj jetë të gjatë, të shekullohet, bëhet 100 vjeqare dhe uroj përsëri që si këtë shemull, pra ti përkujtojnë edhe të tjiret që nuk janë të pakt në Shkodër. Jo thatë mjaft mirë që edhe ju në pjesën tuaj... Absolutisht, kjo është mësim për ne dhe unë do të evidentoj diku në agendën tonë. Jo, ju kini një shoqatë dhe një klub sportiv me një emër shumë punëtor si David Camaj, i cili drejton disa ekipe zinxhirë, dhe shumë mirë dhe mjaft mirë me Davidin që ka përvojt në organizimin e këto dhe i kupar sepse ka qenë pjesmarës vazhdemisht në Shkodër. Davidin mund tjetë një promotor mjaft i mirë për të organizuar këto mini kupa në ndërim të figurave të futbolit të Tuzit. Po, me sigurisë se po.
Apo do një person tjetër po unë përmenda... Jo, me siguri se po. Davidin që edhe Arditi njifet edhe me... sepse ka bashkëpunim të hershëm edhe me Shkodrën shpeshherë. Kalojmë me një herë sfosohemi tek suksesi i Tuzit, rikthehemi e hapim emisionin me të drejtë sepse është lajmi kryesor jo vetëm në Tuz, në rajonin, në gjithë zonat shqiptare të Malit të Zi, në Kosovë, në Shkodër, në Shqipëri, por në marë shqiptarinë, dhe sidomos edhe në Amerikë atje ku zoti Pal Dreshaj ka edhe mbështetje të fuqishme sepse shpeshherë kemi parë ato lëbindje tuaja dhe duhen përgëzuar. Edhe shqiptarët e Malit Zi që jetojnë në Amerikë, të cilët janë shumë dëshamirës dhe shumë shpesh kanë qenë pranë skuadrës, pra është një lajm që ka lumturuar mbar shqiptarinë. Ne kemi disa fotot që kemi përzgjedhur nga suksesi i Deçiqit pikërisht në shpallën e titullit kampion dhe zoti president rikthehet edhe herë tek emocionet e këtij suksesi. Si u prit në Tuzë nga komuniteti, nga komuna, nga krye komunari i Tuzit, nga politika, nga banorët, sepse keni bërë një shërbim të jashtëzakonshëm me kësaj zone, e keni quar jo në Europë, e keni quar në piedestal Tuzin me këtë sukses. Po, unë nuk kom përjetu përveç momenteve, pra një gëzim kaq të madh kolektiv. Përveç momentit kur fituan subjektet nacionale me 2019-ën fituan komunën tonë dhe fituan pushtetin në komunën e Tuzit. Atë botë ishte një ofori e tillë. Mirë po. E me këtë rast, pse mos ta përmendëm, ju jeni një kontribuesi mjaft aktiv edhe në sukseset po, e fitoreve të komunës e zonave shqiptare me popularitetin tuaj, pra vetë po, me kontributin tuaj sportiv, ana sportive ka ndikuar edhe tek ato. Bën ata çka din, me ata çka ke në vendin ku je. Është një thënje e Theodore Roosevelt. Dhe ne bëjmë ata çka dim, me ata çka kem në vendin ku jem. Por deshta të kthehem, të përgjigjem, është prit me një entuziazm të jashtëzakonshëm, me një gëzim të paparë, me një eufori dhe po thuj se akoma vazhdon festa. Akoma vazhdon festa tek të gjithë dashamirët, tek të gjithë qytetarët. Bile shpeshere thëmë si jaga i te ju të binë nga tri javë festojmë. Ne stafi, menagjuës dhe profesional jemi duke punuar prej ditës së nesërme, sepse... Tu jeni me kupën, duke një shpejri një afmirë. Tu jemi me kryetarin e komunës, zotin Lindon Gjelaj. Dhe... E shkenar, pa dyshimë dhe kryetarin e komunës. Absolutisht, po, sepse komuna është themelues e klubit. Dhe komuna ka emëruar bordin drejtues, me cilit unë jam pra kryetar, dhe komuna në mbështet fuqishëm, në gjdo aspekt. Që janë raportet, janë po, të ngrota, bashkëpunu. Jashtë zakonshme. Kontribon komuna për... Dy duart lajnë ftyre. Dhe deshta them se përmende edhe diasporën. Pa dyshim se në gjdo aktivitet, në çdo lëvizje, në çdo ta quaj ndryshime edhe në jetën politike, sportive, kulturore, sociale, një vull të madhe e ka edhe diaspora shqiptare, diaspora malësore në Amerikë dhe me qëras shfryzoj rasin. Tu falenderohëm dhe ti përgëzoj edhe ata për titullin kampion. Kjo është një model, po spostohemi, po bëm gërshëtimin e Tuzit dhe Deçiqit me Vaznin, me që po preket kjo temë, nështë a është me vend të theksohet që pse jo, edhe Vaznia ta shfrytëzoj diasporin, ta t'i shfrytëzoj shkodranet që jetojnë në jashtë Shqipërie, në Europë, në Amerikë, për të pasur me te për bashkëpunim dhe kontribut ndaj ekipet të zemre, sepse ato ka shumë individ, dhe veçanë që e shprejnë hapur dashamirësinë ndaj Vaznis, por ndoshta një ndërlidhje, ndoshta ndonjë menaxhim më i afërt profesional në ndonjë sektor në klubin e futbollit Vaznia mund ta afrojë më tepër komunitetin shkodrano amerikan apo evropian me Vaznin, siç i ka bërë zoti Dreshaj me Tuzin. Është merit personale
Unë ju kam ndjekur vazhdimisht. Po ja u jap një model publik. Po. Pasi që Loro Borici, stadiumi Loro Borici, tempulli i futbolit shqiptar, i ka kushtet ideale për tifozët. Ju keni një numër të madh, një armat të madhe, njerëzish pra në diasporë, dhe thjesht me një projekt tiketat sezonale, season tickets, si i thonë. Veç promovoni përmes website-it apo rrjeteve sociale, dhe tiketat sezonale t'i blejnë nga diaspora për vllazërit, për prind, për miq, për shok. Nuk ka nevojë ata me përcjell për atje. Thjesht t'i blejnë, t'i jetë kontribut. Jo, në këtë element ka iniciativa pozitive, kjo ekziston. Janë një grup tifozësh jashtë Shqipërisë që investojnë. Këtë pjesë formulës e dhash. Jo, po, unë kishe fjallin të këto donacionet që ju përfitoni nga komuniteti Tuzjan, që jeton në Amerikë, që ju kam pështetur. Na kam pështetë shumë miqë, shumë dashamirë, dhe por duhet t'i ruajmë edhe ata, se ata kanë pështetë edhe që janë prioritet jetësore. Dhe ne kujdesemi që t'i ruajmë edhe ata. Këtë të bajnë, mjaftojnë. Ti blejnë tiketat sezonale, mjaftojnë për ne. Mendoj që do të mjaftojnë edhe për Vllaznin. Të futemi tek... Pse po thom këta? Sepse menaxhmenti, pra, i një klubit, i një subjektit sportiv, duhet të kujdeset për gjithçka, duhet të luftojnë, të kërkojnë edhe mjete financiare, nga burimet e ndryshme, nga donator, nga sponsor, e kështu më radhë. Mirë po, duhet të luftojnë që klubi të jetojnë, pra të jetë i pamvarun, i qëndrueshëm, ekonomikisht, pra financiar, pa ndihmën, pa lëmoshën e tjetër kujt. Ka mekanizma, dhe mirë po fatkeqësisht në trevat tona në Ballkan, akoma se kemi kaluar atë nivel, sepse në futboll ka lek, ka jashtëzakonshëm. Vetëm se duhet me gjetë, pra me shfrytzua dhe do të ketë qasje ndaj atyre. Dhe në këtë drejtim, ne pak punojmë. Kam pak në Maltezi atje, mendoj që edhe në Shqipëri. Kretë jem varën prej një bosit të malë, një biznismenit, apo 2-3, prej disa sponsorëve, këtë duhet përpiqem. Pra edhe sponsorimi ashtë pjesë e mbushjes e arkës. Mirë po, arka me futbol duhet mbushet ndryshe. Me shitjet lojtarëve, me pra transakcione, me kalime në fazat grupore, e kështu më radhë. Donacionet janë okej, për reklama, ka interes. Pala që jep lekë, që jep mjetet, ka interes klubi, e jo kështu. Me skuadrë, gjithë i knaqur me lojtarët, me stafin, me lojrat e zhvilluara? Tani do të shpalosi pjesën tjetër të formulës që më pyet në fillim. Sepse dallojmë që ka edhe shumë elemente vendas edhe nga Tuzja dhe nga Malësia. Një prej objektivave, që në fillim e tha që i kemi përcaktuar objektivat, një prej objektivave primare ishte ndërtimi i infrastrukturës, i kushteve të pa cilit nuk mund të arrish kulmin. Dhe ne atë objektiv e arritëm, e përfunduam. Pra, nga një fushë modeste, e deciqe tashmë është një stadium me parametra bashkëkohore. Pa fushë modeste, po ajo ishte një ollë zezë për bashkin tonë, për komunën tonë, ku u mbjellshin në mbramje në orët e vona, u mbjellshin, mos të quaj tashmë fjalë, jo afirmative, por të dyshim, personat të dyshim me alkohol, me gjenim shishe, shprej spruca, e kështu më radhë prej një ambientit të tilë, njoll, e zezë, e komunës, e bashkijë sonë, ta njështë me pashtë një bukuri. Ndërtu me bulevarde, me ndryqim, me objekti bukur, me mundësi për biznis shetitore, për aktivitete sportive,
është tash një opportunity, I thonë anglezët, amerikanët, është një mundësi e male për zhvillimor I Tuzit. Dhe kjo është, si pas me, benefiti ma I malë për ndërtimi infrastrukturës dhe atyre objekteve aty. Kurse nëse ai benefit shoqërohet edhe me titull kampion, atër... Kam rritur kulbin. Atër veç duhet hecim me kem në tokë, jo të fluturojmë. Në pyetje për lojtarët, objektivi dytë ishte që të ndërtojmë një skuadër për titull kampion. Por ndërtimi I skuadrës për titull kampion duhet të kalojnë një proces shoshitjes prej disa transfer marketave. Jo njëherë, nuk mund është me e qëllua në një transfer market të qershorit apo të janarit, nuk mund është me I qëllua të gjithë. Dhe ne kem fillu me I shoshit prej vitis parë. Kush është cilësi? Kush është jaftë teknikisht, fizikisht? Dhe kush ka karakter? Kush është edhe personalitet? Dhe shkuam të I shoshit. Transfer marketi, parë, dyti, treti, kalon një kë, vije, këz vije, dhe ma në fund ja rritëm qëllimin. Jam I knaqen me rosterin e lojtarëvit, pra me përmbajtin e lojtarëvit, mirë po tani ngritet stega. Tani kemi lojërët evropiane dhe mendoj që na duhet disa përforcime, thom disa jo shumë që t'i bajmë dam grupit, por disa përforcime cilësore që të probojmë edhe në garat evropiane të bajmë diçka. Sinoni kalimin e ture? Sinoni... Sepse orekë si vjetë duke në gërë në thuhës. Pra personi njeriu në gjdo lëmi, nëse nuk ka të saqe, nëse nuk synon diçka, ma mirë mos nërët me atë aktivitet. Pra, ne synojmë, naturisht, ta një kemi ngritur stegen, synojmë që të bajmë një hapë ma nalë të kalojmë pragun që ishim deri tani, pra. Pse jo dhe të kalojmë në fazat grupore të ligës konferencave. Ardit, analiza dhe pasyra që po I bërë do t'i drejshaj skuadrës e t'i dhe qytetit, menaxhimit, shumë faktorve. Ju bën përshtypje? Jo, me thonë drejtën analiza presidentit është mërë slonëse. Unë deshë t'i bëja një pytje projekti I Deqishit kampion kur ka fillu, sepse dhe një periullë kohet kjo gjë, ju e thotë edhe nga mas nërshimi transfertave gjatë që lënë për me kuptu, sepse ka një periullë kohet, që Deqishit, me ashtë informacion se sa ka mund pakten 2-3 vjetë, ka fillu Deqishit për dëshirën për kampion, dhe I arriti. Por, unë thëmë që kjo seriozitet që ju tregoni dhe kjo dëshirë shumë e male për me ecë ma përpara, kam përshtypjen se do të bëni maksimumin edhe shpresoj shumë që të arrini me këtë dëshirë dhe me këtë pasion që keni, të arrini me shumë, me gjitha mundësinat. Por kisha dëshirë edhe një pytje me krijimin infrastrukturës, sistemi I ekipeve zinxhire, a mund tjetë një siguri për ekipin e Deqishit? Mire ke vrejtë se projekti Deqishit kampion nuk është bërë për kryenatet. Kemi filluar në momentin që komuna e Tuzit, bashkia e Tuzit e ka emërua, pra e ka marrë drejtat të meluese nga klubi që ishte 90 sa vjeqar, tani 98 vjeqar, I merë të drejtat të meluese në pronsiteve dhe emëron strukturat e reja, aty edhe unë me ta, me ato struktura në kryetar, dhe aty ishte fillimi I projektit. Aty bam një plan afatgjat, edhe pse ishim në kategorinë e dytë I fundit, në rënje në kategorinë e tretë që aty s'ka ma mushkri. Dhe aty fillov projekti, fillimisht një objektiv afatshkurtër që të mbetemi në kategorinë e dytë, dhe pastaj fillom objektivat tjera. Dhe aty është hartua plani, programi punës, objektivat gjatë realizimit të vizionit që kishim. Pra 2019 startuam me 2020
hym në ligë të parë, pra 2020-2021, 21-20, pra vitin e parë, finalist të Kupës së Malit të Zi dhe Liga Konferences, vitin e dytë përsëri finalist dhe Liga e Konferences, vitin e tretë gjysmë finalist dhe për një gol diferencë e huqëm Ligën e Konferences dhe që viti i katërt kampion. Më thonë, kjo ishte ajo, të quaj ato ecuria me vite e klubit futbolit Deçici. Kurse, ndërtimi i infrastrukturës, i fushave, natyrisht se akademia, puna e mirë me akademi, do tjetë bazë stabile që të ushqehet edhe skuadra. Funksionojnë ekipet zinxhirë të Deçicit? Po. Ky ishte një prej objektivave të tjera, sepse ne trashëgum 12 fëmijë me fanellat ndryshme, lara-lara, si në këto, si u thonë këtë në qejvet, atë që janë me pikla. Laramane. Po, lara, po. I kisha 12 fëmijë në momentin kur e gjeta klubin ashtu si është. Tani kem 6 skuadra zinxhire me mbi 250 fëmijë. Kjo është garancia e ardhmes. Krejt futbollin, pra krejt të gjitha aktivitetet i ushtrojnë gratis. Krejt i kanë gratis, pa pagesë, pa. Bashkëpunimet me ekipet private? Jo, një moment se kjo është e rëndësishme, të gjitha aktivitetet i ekipet gratis, të gjitha i kanë shërbime. Kush i mulon klubi? Klubi. Natyrisht klubi. Edhe kjo duhet parë në raport me Shkodrën. Gjatë që në Shkodrë nuk no, në Shqipëni nuk no. Po, në Shqipëni nuk, e të rësi. Këto klubet private, shkollat private, është e drejtë e tyre dhe kryen, u japin shërbime në qytetarëve, prindëve dhe kanë interes në vetë. Bashkëpunimi, ne jem të hapur për gjithka. Kush donë, letë urdhërojë. Ju e thatë me herë, zëtë shkëmbi, por një përmbledhje, koncize, për çfarë dalon tek ky sukses ka që shpejtë, se pak skuadra e arrinë objektivin, në një harë kohor 4 vjeqarë, nga kategoria 3, 2, parë, për të mrejtur në kulmë, kjo është një sfit që i bëhet dhe kampionatit malazese, duhet të arpanojmë, sepse Budućnosti e të tjera skuadra me emër që janë pësuar të mbajnë të bëjnë ligjin në futbolin e Malit të Zi në Montenegro të shme janë nënshtruar diktatit të Deçicit, të Tuzit. Unë mënej edhe presidenti e tha që programimi e ecuria e Tuzit i klub ka që vjetër në histori, por asiherë në të nivele baza kryesore është të pavarësia komunës, të shpallja komunë vedi. Aty ka fillu pavarësia, aty ka fillu programi, aty komuna i ka përcaktu njerëzit, drejtusit, këta mëne i kanë marrë situatën ndërë me i fillim modest, kanë shku të i rritë, të i mos toleru, e tha bukur kjo, edhe po të shifish e të rezultate që tha kjo, ja kupët e të tanë kanë shku në rritje, përbërsh se me i gollë që tha jena kena lëhum atë venin e dytë, pra një organizimi përkryrën, që bazën e ka të puna e të dëshira malë, të patriotizmi malë, i tanë aty në malësorëve, se mund pëlqenë shumë, kur i një këta në shpesh tonë atu zjanë, kur i një këta që thonë tanë malësia, unë mund duket një emërtim shumë maj malë, kur i thu malësorë një prej Tuzit, tanë malësia është që ka lidhe më malësin tonë, një demarkacion, gjithë falë sojnë danë ata. Pra, baza është patriotizmi dhe puna e këti staf që komuna i ka dhanë shumë autoritet e shumë tagër me venos edhe ajo që ka tha kypar që i kërkove di që mund të bajnë Vlaznia, këta duket e kanë korrigju atër që kjo rekomendojme korrigju Vlaznia. Mas mund i ku, me punu të pambarë. Edhe tifozi ma kritik edhe e qëllimin e mire ka, pse do në ekipin, por ama duhet një komandë. Këtu menoj që është suksesi, pa marësisht se këmë e modesti po thot që kam stafin e kam te, kam ate, por
pyti qenë vete, pasi dit vetë, një duhet me venosë. Naturisht të i marë menimin e tanëve për me pas një sukses. Pra, këta kanë 20 shpijet të klubin, që ose bakra së e modern. Kanë një komunë që e mështetë, kanë edhe një support, por më kanë edhe i diçka tjetër, se unë jam i binu që budushnohu si e skuadrë atyre të malit zi, e shohin i fije me gjelozi. E fije, po... Edhe, shumë në leqin, nuk kam nevoj mi a ban këtë pyrje, jo, sepse... Po, me pyrje... Jo, pyrja është... Normal... Ja pa jale vedit, a i në përgjit jale vedit, unë jam i binu që budushnohu si... Të shfuqizoj, një budushnohu si ka bërë ligjin... E shef tjetër, po kjo nikon... Edhe negativisht se mund të sulmohen, por nikon edhe pozitivisht se i motivon këta më shumë. Por më të harrojmë sepse suksesi i Tuzit duket se po vijon edhe në ulqin me Otrantin. Apo jo, duket se edhe Otrantin po... Otranti ka ndeshen tash barazh për hyrje në kategorinë elite, pra në superiore, dhe urojmë që t'ja dalin faqebarë dhe të kalojnë dhe të në bahat të mbahat një vlatë, në ligën superiore. Mirë po deshta... Deqishit edhe Otranti i Ulqinit, nëse të dy ato skuadrat të tjenë... Ndoshta po kështë kërdori kohën e mësafirve të nëruar... Jo, s'ka problem, me këna kënësia dhe nga me dje, jo vetë kompilioni. Desha të temë dhe këta, për vështirësi në për të cilat jemi balafaquat. Ashtë e pa imaginoshme për ju, me ju të tregua se në qfar sfidash përbalëmi në atje. Sikur sa është e pa imaginoshme për mua me kuptua si ka gjenë regjimi komunist i Enver Hoxhës. Ashtu është edhe për ju. Sepse, ne balafaqohemi edhe me paragjykime që kemë trashiguar prej ishë regjimit të Miloševićit, prej viteve të 90-ta e kënej që ka qenë luft. Ne shpesher në për fushat të stadiumit jem të ekspozuam thirjeve të shoviniste, raciste, kështu më rralë. Pastaj, mediat malazijese, një kampanjë e pa parë kundra klubit të futbolit të Deqicit, një kampanjë e pa parë. Mos të flasë për arbitra, sepse unë jam edhe pjestar i jamantari i këshillit ekzekutiv në Federatën e Futbolit të Malit të Zi. Paramenon një arbitër që është i ndikuar nga mediat, nga fuqia mbështetëse e budisnostit, paramenon një arbitër që vjen në referon, atë nuk kemë varë të instaluëm. Paramenoni se sikur se t'ishte vari, edhe me varë, sistemin varë, mund gabojt. Kampinati i Malizis zhvillohet pa varë? Pa varë. Pra, s'ka sistem varë aty. Është diskutuar që të angazhohet të zonën arshën? Ja, akoma s'kem kushte. Është diskutuar unë prej që 3 vjetë jam antare, kërkoj gjdo herë, gjdo mbledhe që kem, gjdo takim që kem, kërkoj sistemin varë, s'kem mundësi, okej, me mbi votojnë sepse janë 12 me 1, 13 antarë. Arsyeja, ju mendoni që nuk e preferojnë skuadrat tjera rivalet të Deqicit? Ja, preferojnë, por nuk e preferojnë. Federata Futbol e Malit Zi thot që s'kemi kushte infrastrukturore. Një shkëmbi është specialisti i kësaj fushe. Prej shumë vitesh edhe kryetari i kolegjumit të arbitrave të sportit. Ashtu është arsyetimi, por na kemi modelin e Kosovës, por edhe të Shqipërisë, që mund të instalohet sistemi i varë dhe me, si që ka instaluar Kosova, që nuk i ka asë Kosova, kushtet e mira infrastrukturët. Mirë, pa mund të instalohet, por kjo është qështje tjetër. Në Kosovë funksionën. Po, kjo është qështje tjetër. Ma di, edhe në ligin e parë ka funksionuar në shumë. Edhe për kundër të gjithë këtyne sfidave dhe antagonizmave dhe vështirësive, ne e morëm një model do të shkurt. Bretkoca fillon të ngjitet në shelkë. Dhe gjitha bretkoca tjera krekasin, bërtasin, ullu, do të fundosësh, do të lëndosh, do të vritesh, ullu, ullu, zbrit, zbrit, zbrit,
aja hypin maja. Kur ullë poshtë, qka si, u konstatua se Bretkoca ishte shurë më mece. Si ka ndëgjua krekamat e Bretkocave të tjera, por i ka ecë, i ka grah punës e vetë. Edhe ne jashtëm. Si kem ndëgjua, i kemi njërua, dhe në fund i arritëm qëllim. Në lidhje me arbitrimin, ka kolegjum arbitrash, ka arbitra Tuzi vetë, klubi? Ja, nuk ka. Tuzi s'ka, ka... Kini bërë tentativë që të ketë përfasur që nga... Jëmë të bëjë këtë pyllit... Jo, jo, nga... Në kategorinë superiore ka... Jo, por ka në... Akademi, në unë 19 ka dy arbitra që... Ndihme se janë duke u shkolluar... Jëmë po të bërë këtë pyllit se... Jo. Duke të sënë i panishëm, zë të shkemi që ka një jetë të tërë... Jo. Dhe ka drejtuar për shumë e shumë vite kolegjumin arbitrave Shkodrës, që është një nga kolegjumet me të sakë dhe me përvojë Shqipëri, mund të ketë, mund të japë ndikimin e ti, përvojën e ti për ngritin e një kolegjumi, sepse mund të themi, është nevojshme, një kolegjumë arbitrash në Tuzë. Gjithë se si do të marrë kontaktin e Shkembit dhe do të bisedojmë për atë mundësi. Mund të hapën, kualifikimi. Historia klubit Deçicia është një histori e dhimbshme dhe e hidhur. Ne trashëguam zero. Krejt politikat që kanë qenë për para, ka qenë politikë asimiluose për Tuzin. Edhe klubin e kanë përdorë në drejtim. Ne nuk kemi të rashiguar tifoz shqiptarë, unë kom atë problem tani. Tani e kom në rënd ditës që të edukojmë, të mësojmë tifozet, tifozërin malësore, që të bajnë tifo Shqip. Po vinë tifozët, po afrojnë? Po vinë, po si vinë, por kisha problem, nuk ishim ne të njo... Familiarisht, vinë edhe elemente femër... Ku është për Deçicin ka... Gjithë kanë ndikimin e tyre? Ku është për Deçicin ka ditë dere para 4 vjeqëve se ashtë klub shqiptar. Mas thomë se shqiptar, se luen të gjithë shqiptar, por klub e një bashkijet i një komunitetit shqiptar. Askush. Pse? Sepse donin të tjetërzonin. Ne kemi nalë këtë proces të asimilimit. Jezero, e kemë Jezero, ashtë nga Plava, një klub nga Plava, Plava dhe Gucia. Zovna, dikur dani unë me shqiptar, për tani fatkecisht. Aja nuk e përjeton vetin si klub shqiptar. Ashtë pjesmarse në kategorinë superiore dhe tani finaliste e kupës, një skuadre mirë. Mirë për me thonë aty në që e klub shqiptar, ata i fënë, i ofëndënë. Edhe me këtë problem ne jemi balafëncuar. Dritosit e kanë shqiptar ata? Jo, si kanë dritosit se pak kambet shqiptar në plavë. Kë ishte i planifikuar që t'ishte fati edhe i klubit futbolit Deçicia. Arre, fitimin e komunës, që vendosin veç shqiptarët, ndalë këtë proces, ndalë procesi edhe, sepse ishte procesi, ishte rrezik edhe procesi asimilimit edhe në gjithë të drejtimit tjera. Mirë po kjo është politikë, që unë do t'i futën politikës, nëse dikush e shef si politike, futbolin, okej, ne do t'punojmë në afirmimin e futbolit, sportit, dhe naturisht me afirmimin e vlerave tona. Unë e gjykoj se në pozitë, sa në pozitë fështirë janë dështa kur janë kampion të marit zi me përfarsimin të ardhmen. Sa mirë duhet me menagjuë emocionet, entuziasmin, stërkamsat që mund kënë prej federatet edhe ma shumë se deri sot e shumë faktor tjerë. Pra unë mene që të shu fillon puna ju. Për me dit me majt edhe autoritetin i një klubit, sepse urojmë që vetëm sukseset keni, por menajnë këto nivele që keni shku të ju rritë deri to, e menajnë një këtë nivel, edhe pse të bijet pak e vëqohet prapë, se nuk ashtë, nuk duhet mu dëshpru, nërështa po gaboj, se nuk ashtë momenti me fanë këte që po duhet. Por nërështa sezonin tjetër, shpresojmë tjeni kampion, po mund tjeni vetë dytë, prapë du të kënë shumë krenarë.
domethënë me juroj kësaj euforisë sepse njeriu ka herë sa më lë shkollë më hyj me çipo zhon shkollë kurrëshet bien shumë poshtë pra jeni në një pozitë shumë obliguese shumë të vështirë për me mbrojt atë çka keni krijuar me kaq djersë me kaq mone me kaq vështirësi që vështirësitë do të shtohet. As lehtë me hipin maja, as këtë thanë një parë, as të shkëtë me mbajtë, po. Artisirë shikon dhe të ardhmen dhe, si do vëzë pjesmarë në kupat e Europës. Sinqerisht, është një supermenajim, në të në aspekte, edhe është për të vlerësu, është shemull për të morë. Uroj me këtë dëshirë dhe me këtë pasion që po shofë tek presidenti, normalisht presidenti shfaq edhe pasionin dhe dëshirë edhe të bordit drejtus, edhe të stafeve, të lojtarve, dhe ju uroj gjithmonë më të mirat, normalisht që përveç tifozave të Tuzit dhe që sot e mrapa, jo se si ka pas, por është një derë hapur edhe tifozave Shkodranë, dhe me të thonë drejten në këtë konkurim që i do të keni, përveç Vllaznisë që do të jetë edhe Deçiqi, po ashtu edhe dy ekipet si nga Kosova dhe nga Maqedonia, kështu që është kena që shofim, edhe kena që me respektu, edhe kena kush në ka bërë krenar, është knaci e male. Kena për kena e fundit për ta mbyllur me Deçiqin, por edhe emisionin sepse Rezia me përgatitur kronikën e fundit se do të jetë përmbyllëse pikrisht intervistat zëruar për gjimnastikën ku Kampionati Kombëtar i Moshave për Gjimnastikën Artistike është zhvilluar në Shkodër në drejtimin e presidentit Dynart Lule që ka pasur sukses veçantë. Është një blok intervistash, do të jetë në fund, por me zotin Dreshaj, presidentin e Deçiqit. Ku do të luajë ndeshjet e Deçiqit për Ligën e Kampionëve? I kemi dy fusha që i kemi paraqit, dy stadiume që i kemi paraqit dhe që janë të licencuame. Është stadiumi qendror në Podgoricë, që është i qytetit i kryeqytetit. Budushnosi? Po, ku është rizën Budushnosi dhe... Stadiumi Budushnosi? Po. Dhe kemi stadiumin e Podgoricës, klubit futbolit Podgorica, Digi Arena, po ashtu në Podgoricë. Këto janë dy stadiume që i plëcojnë ato kriteret, këj Digi Arena 3-0 e para, pas taj stadiumi qëndërorë në vazhdim. Mund kishte pasar, po mund ketë, do shtë në të ardhën, do një hapsirë bashkëpunimi me stadiumin Loro Borici për luajtjen e ndeshjeve, sepse Kosova, ekipi kombëtar ka zhvilluar ndeshjet zyrtare në Shkodër. Zdisa kem kohë, por pikrisht këtë propozimimi për stadiumin Loro Borici, kur e kishim ndeshjen me Budućnostin e Podgoricës, ajo ndeshje që u ndërprerë dhe që thirrjet raciste, shoviniste, për shkak sigurisë nuk më lejon në stadiumin që kem luaj jashtë të gjitha lojtë. Duhet ta vlerësojmë, është mirë të cekit se gjitha lojet e kampionatit. Janë luajtur jashtë? Po, ne i kemi luajtur jashtë, si një Koçir, jashtë Tuzit. Arsyeja? S'kemi luajtur ndërtimi fushës. Po. Dhe nuk donin të më jepnin as stadiumin e kryeqytetit, as stadiumin e Digi Arena, dhe nuk më lejon në stadiumi tjera gjoja për arsye sigurisë. Okej, zdoni ata, kam Loro Borici. Shkodër një gjysoret, aty do të qesë kërkesë të ma japin se. Atë moment që u këmë thanë këta, në bas një gjysoret më kam thirë telefon, e ke stadiumin në dispozicion. Te Budućnosi. Vetëm që mos luani një Loro Borici. Ja, unë me siguri, unë do të shohë dhe mundësi nëse kam pengesa, pse jo dhe financiare, se kushton me rëntuo. Jam i gatshëm që të bëjmë përpjekje që këtu të... Jam i bindur që tifozëria Shkodranë është pro Deçiqit, pa llogaritur edhe distancën e afrit që tifozët e Tuzian mërin me një hapë në Shkodër. Këtë iniciativë edhe kom me ngre. Shpresojmë, ne do t'jemi në mështetje, sa herë t'jete një propozimi t'ilë, nëse do t'jetë zyrtarë, ne do t'a promovojmë dhe do t'a mështesim si televizion, si media, sepse... Tuzi dhe Shkodra du t'i forcojnë më tepër bashkëpunimit. Me gjdiun kjo kërkon e miratim të UEFA. Ne kemi thënë... Kjo kërkon edhe miratim sepse edhe UEFA me siguri... Do shta duke shfridzuar edhe pozicionin e Armando Dukës si është zëvendës president të UEFA-s
mund të luaj një rol. Edhe UEFA nuk don të nënvlerësoj ose të shkelin të quaj Federatë e Futbolit Malezi. Don t'i respektojnë dhe me siguri veshë nëse Federatë e Futbolit nuk në lejon atër ne. Shpresem të gjendet i formur dhe do t'ishte kënaqësi që ndeshje ndërkombëtare dhe Cicit i zhvilloj në Shkodër. Do t'ishte kënaqësi dhe Liga Kombëtare të themeloj, pse jo? Janë shumë iniciativa që mund të promovohen vazhdimësi, por e rëndësishme është ajo që thamë, formula që ka, ai sekreti që ka presidenti parë ndeshjej për një kërkohor 4 vjeçare shpallë kampionë dhe Cicit, ta kaloj edhe në Shkodër. Kemi thënë deri vonë që presidenti i futbolit Alban Xhaferi qëndron pranë dhe bashkëpunon me Lazar Matin, presidentin e themron për t'i marrë formulën, por tashmë është bërë dhe një tjetër alat. Pra, mes Deçiqit, futbolit, themrave, Alban Xhaferi duhet të qëndroj pranë për të marrë suksesin. Me Alban kem komunikim të jashtëzakonshëm, të mirë, korekt dhe intenziv, të shpesht. Dhe, natyrisht se Lazar Matin e përmende është aty është. Dhe Chelsea, aje ka formullin më të mirë se unë, por jam në dispozicion në gjdo kohë, në gjdo orë, gjdo moment që... Kjo është rëndësishme? Jo se kam shkopin magjik, por thjesht përvoja të këmbejnë. Kjo treshe kam bindin Alban Xhaferi, pal dreshe Lazar Matia du të qëndëroj pranë, sa me pranë njëri tjetërit, për të mire në futbolit Shkodran, futbolit Verjor, futbolit Tuzjan e të tjera. Po, ja formullin, po ma jep një balaj. Balaj në për Europën. Po, bravo. Kjo është lajmi. Në sekundat e fundit e emisionit të mbyllës, doli lajmi nga Studio Sport Ardit. Presidenti Pal Drexhaj kërkon bekim balaj për Kupat e Europës. Presidenti, kërka presidenti surprizave. Tu e mbyllin, emisionin tonë të ndëruar të rishikuës, jo emisionin të rëshirë, sepse me njërë kemi specialin për sportin e gjimnastikës, por e mbyllim bisedën në studio, falemderit zoti Drexhajt, presidenti mund themi fatlum për Tuzin, për gjithë shqiptarit që shpalli Deçiqin kampionurim dhe njëherë, sepse krastet shumë të tjerave ju keni meritën personali për këtë sukses. Falemderit edhe juve. Falemderit për panin në studio dhe suksesin Kupat e Europës. Do t'jemi pan jush edhe në përcjedhen emocioneve të sukseseve të pritshme në Europë. Do të shkemi, falemderit. Falemderit, Gas, për këtë emision të kanë shemë vërthet. Falemderit, Ardit Mani dhe... Knaci. Përgatitu për emisionit maratonit e Europianit. Vëshavash, shpesojmë bëjmë atë mjerën e mëshme. Bëjmë medie publikun në Shkodranë se do t'jemi gjdo mërëmje, drejt për drejt, me Ardit Manin, por edhe me një diftuar të tjetër, të përërshem, por duke mos lënë pa preshtu. Ekipi kombëtar në nërojnë ashtu si që pretendojnë për Vllaznin, po ashtu si që në nërojnë dhe Deçiqin. Nuk e cekim, se aty shumë polemika, përse dhe mos për listen, por si dhe shofte shpresojmë që Silvinho të kjetë bërëzgjedhin e duhur, dhe në veçanti Armando Broja të mbyllë gojnë shumë opinioneve që ka pasur dhe kunder, dhe të shpalos atë që kanë në vetë vete dhe të sfidojt gjithë duke shpërthyrë në Gjermani, ashtu si që ka i forcen e ti, e urej me gjithë shpirt, kombëtaren, por edhe Armando Brojën të shpërthej dhe të krenoj edhe malsin që e ka krejtë, është biri malsis. Tu në bjullin, falendore dhe kolegit e teknikës, Valmir Hysa, Nino Jakova, Ensar Basha dhe Florian Gjerdani në pult, si dhe montazhet Ledan Dani dhe Orim Hysa, nga unë Gasper Marku, përshëndetja a fundit dhe miru të akoshim në të tjera misione sportive duke filluar nga java arshme. Ndish një specialin për sportin e gjimnastikës. Ka njësër konkurimi i kampionatit të ndërkombëtar të atletëve veteran me i mboshën 35 vjeçare dhe i pari nga ekipi shqiptar që ka konkurur është Shkodranë Diamant Poja që konkurur në gara 100 meter. Si shkoj gara, Poja? Përshëndetje, uroj për intervjisten. Gara shkoj shumë mirë, faktikisht konkurenca ishte fort normale, ishin prej tanë botës konkurenta shumë fort, arrita të dalë në vendin e dytë, me kohën 12.66, normalisht të i valë rekordin tim që kisha gara ma pashme,
mirë duhet të, si më thanë, të jemi gëzum për këtë rezultat. Po ashtu edhe ja dedikoj ekipit tim Vllaznisë, që jam pjesë edhe ekipit të Vllaznisë. Përshëndes edhe profesor Bruno Rotanin për stërvitjen shumë intensive që kena bë. Shpresojmë dalim në gara të tjera edhe më mirë. Ka kohë që përgatiteni për këtë gara të rëndësishme ndërkombëtare? Po, ka shumë kohë faktikisht. Bëhet një periudhë pothuajse një vjeçare që përgatitena për këtë aktivitet. Janë orë tana punë, djersë, dhe ja ku jemi, dhe më thanë, me rezultatet kënaqme. Ndërkohë, në vazhdim duhet të ketë të tjera konkurime nga ekipi shqiptar, po edhe sportistë nga Shkodra. Pa tjetër, janë Bledar Mesi, për shembull, është kampioni. Ka garat e 400 metrë, mos gaboj, se është një disiplina pak më gjata. Kena Florian Balen, që është allaj pashtë një atlet shumë i mirë. Allaj është në 400, mos gaboj, dhe në 800. Pashtë do të kena dhe një garë në stafet, 4x100 100, që do t'jena ta në grupi bashkë. Them që do të dali një grup shkodransh i fort, allaj do të konkurrojmë për vend parë. Të të thonë që ka është gara 200 meter, ju të tjeni edhe në stafet? Pa tjetër, unë kam edhe garen 400 meter nesër, me datë 24. Pashtu kam edhe me datë 26 garen 200 meter, që jam pretendent për pad. Të shofim, konkurenca dijet është e fort, janë atlet përgaditur me vite. Na do bajë maksimumin. Suksese po jo? Faleminderit shumë. Bledar Mesi sërishmi në Shkodër dhe përsëri pranë atletikës, ndonë se ju përfaqësoni shumë sporte, edhe futbollin, edhe arbitrimin, si arbitri futbollit, por atletika është pasioni juaj kryesor. Absolutisht, unë vi nga atletika, është kënaqësi të jesh në garat e Shkodrës, në qytetin ku jam rritur, ku kanë nxjerrë shumë sportistë, ku me nderim të madh dhe më thanë, nderojmë sot duke qenë që është Speed Athletics Master, por është nostalgji e madhe duke përmendë domthonjë pastramet profesorin tim Gzim Mema, gjithashtu edhe profesor Vildan Tufin, që kanë nxjerr shumë talenta dhe i kanë dhënë shumë qytetit të Shkodrës, por edhe kombëtarës të atletikës. Aktiviteti është shumë i bukur, është një aktivitet shumë i bukur që falenderoj Bashkinë e Shkodrës, Federatën Shqiptare të Atletikës dhe zotin president të veteranëve Rudin Bektashi për këtë organizim super shumë të mirë, duke marrë pjesë nga shumë vende të botës, me një pjesëmarrje gati prej 400 vetave, ku mbledh ndër sportistët më të mirë, por është nostalgji edhe kur takohesh me shokët e ekipeve që kemi qenë dikur si Florian Balaj, Sokol Shepeteja, edhe shumë të tjerë që edhe ndoshta nuk po i përmend me emra, nga që janë shumë, por është gjithmonë kënaqësi të garosh në Shkodër, në djevin e kulturës, në vendin ku jemi rritur dhe që i ka dhënë sportit dhe që do t'i japi gjithmonë sportit. Mesi, dy medalje të arta në këtë aktivitet, vazhdoni të jeni pararoj dhe triumfator. Vazhdoj akoma, duke qenë se jam akoma pavarësisht se e lash sportin disa vite përpara e mbylla me sukses duke qenë që u zhvillua kampionati kombëtar në Shkodër, por mbas një këmbgulje të gjatë profesor Taulan Stërmasi dhe Luiza Gegës, unë riktheva prapë, jo ndoshta me ekipin e zemrës, me Vllaznin, por me Tiranën, edhe kam dy vite që garoj për ekipin e Tiranës, ku jam kampion kombëtar dhe kam bërë shumë rezultate të mira. Vazhdoj akoma, dhe me duket shpejt për ta lënë, se ndonjëherë themi boll, por duke qenë që jemi mësuar me këtë sport, duke qenë që na mban larg veseve, edhe i ftoj të rritë sa më shumë dherë me sport që jemi larg spitaleve dhe shumë gjërave tjera. Vetëre kemi harruar numrin e të dy kampion, se duke që janë shumë. Me thënë drejtën, deri para disa viteve i mbaja mend që kisha 20 vite kampion kombëtar, sepse e mbaj mend në 2019 që e mbylla në Shkodër me 20 vite pa ndërprerje. Tashi janë bërë çik më shumë, po normalisht ka filluar të harrohet ajo pjesë më duket. Ndërkohë pasioni për arbitrimin, si arbitër i futbollit dhe i kategorisë të parë, por edhe më lart vazhdon të jetë. Bledar Mesi shikohet në shumë ndeshje duke gjykuar si kryesor. Po, kam 25 vjet që jam pjesë e arbitrimit me Kolegjumin e Tiranës gjithmonë. Nga pjesa e arbitrimit kam dalë nga Kolegjumi i Tiranës, nuk kam qenë asnjëherë me Kolegjumin e Vllaznisë.
Tirana ka nxjerr shumë arbitra të mirë, ku vazhdon edhe sot e kësaj dite nxjerr. Dhe duke qenë prej gradi 8-9 vjetëve arbitri superiores, pastaj duke qenë që edhe mosha bën veten, tash jam pjesë e kategorisë të parë, vazhdoj akoma me pasion siç kam qenë dikur dhe derisa të kemi fuqi do vazhdojmë. Faleminderit. Edhe diçka tjetër, çfarë bëhet me Leo Messin, me djalin tuaj i cili për vitesh po ju ndjek që po ju ndjek në pasionin jo vetëm në atletik, por tashmë edhe si futbollist me ekipet e kryeqytetit. Ai është pjesë e ekipit të Partizanit, ku vjet dolën kampion me ekipin U14. Këtë vit është me ekipin U15, ka qenë pjesëmarrës në kombëtare rregullisht. Pasionin e ka për futbollin, por tifon bën akoma për Vllaznin, edhe pse është rritur në kryeqytet dhe ka qenë gjithmonë me ekipet e kryeqytetit. Saksisht emri i tij është Lionel Messi, kështu se kemi pasur rastin ta intervistojmë. Sa premisa dhe gjasa ka që ti ngjaj emri të madh Messit në famë botërore. E rëndësishme është ai që të bëj stërvitje, të përgatitet, të ketë pasionin dhe domosdoshmë normalisht që ai do bëhet një futbollist i mirë. Suksese, Lionel Messi por edhe Leo Messi. Faleminderit, faleminderit edhe për ju që bashkë me shumë ekipe të tjera si sportin, si futbollin, si atletikën e pasqyroni në çdo vend dhe ju falenderoj shumë. Faleminderit. Çepetia, rikthim pas shumë vitesh në Shkodër dhe në pistën e stadiumit. Po. Është emocione sot. Ishte një kënaqësi jashtëzakonisht e madhe. Kënaqësia është kaq shumë e madhe sa gjithë metrat që i kalova sot, duke bërë nxemjen, duke kujtuar gjithë ato vitet e bukura që kemi kaluar me skuadrën time të Vllaznisë, të viteve 90, e fundit, më mirë me thënë, fundit vitit 80, duke kujtuar gjithë shokët, kolektemi, gjithë ato batuta, gjithë ato metra, gjithë ato djerës që keni ahellë në këtë pistë. Në si është ma mire, ma e bukra, sepse në atë kohë kur kam bërë stërvitje, pista ishte dheut. Të shi ishte një kënaqësi jashtëzakonisht e madhe që në atë kohë nuk e imagjinoshim kur që në stadiumin Loro Borici mund të ishte një pistë tartanit. Dhe të vraposh pas 26 vjetëve, fundi, gara fundi që kam bërë ka kënë në vitin 96, që kam bërë 100 e 200. Sot jemi në 2024, kam garu, jam një kënaqësi jashtëzakonisht e madhe. Përdoro dy fjalë italisht tash nga fundi. Për sa vite jetoni në Itali dhe sa i mungon Shqipëria dhe konkretisht Shkodra dhe më saktësisht Atletika Shkodra. Në Itali jam qenë vitin 98, fundi fillimi 99. Kam ardh, kam përfaqësu edhe Shqipërinë deri nga vitet 2004-2005 me nërgarat nërkomtare, si që dhije që garat janë bërë gjithmonë në Tiranë, stadiumin Qemal Stafa. Dhe pas vitit 2005 nuk kam garu ma, sepse nga probleme fizike, probleme një ankër. Dhe sot, në fakt, publiku i shumë në stadiumin Loro Borici priste një sokol shëpete për të mbritur i parë në finish, por me çfarë konstatuam fatet e një tip tërheqje, se atje, kam ju shqetësoj. Kam një tërheqje që jam duke e sjell mrapa, ka një muaj e gjysë, kam një simptom, si i thot, edhe pubalgjisë, një rikthim të pubalgjisë që e kam pas në vitin 96. Gjendja ka kënë njështë zakonisht të mirë, sepse në garat në Itali, kampionatin italian, kam përfaqësu Olimpos San Marino, skuadrën time, si thot, një skuadrë viteve 2004, dhe kam bërë një rezultat njështë zakonisht mirë me 7-67. Gjendja ka kënë njështë zakonisht të mirë, ashtu edhe në 100 metrës u do që parashikimet ishi që të shkoshe poshtë kohës 12 sekundër. E njëtë gjallë me 400 poshtë gjithmonë 56 minutave, sekundave falë, por... Sko Qëmeteja, i lumëtur për kontributin që ke dhënë për atletikën shkodarën dhe qëptarës si kampion dhe rekordmen për vitën e rrallë? Ja, zakonisht. Jam atë që thamë shpesh edhe atje ku nëllëm në Itali,
që ka shumë veçë, nuk mendojnë që jam shqiptar, dhe kur i tham jam shqiptar, dhe jam nga Shkodra. Dhe të përfaqësoj vëllezërin, ka qenë një kënaqësi jashtëzakonisht e madhe, kur kujtoj dy profesorët e mi, Vildan Tufin, Gzim Memen, që sot nuk nolen ma, nuk e di si shpjegoj. Sukur, kush janë disa nga kulmet me të spikatorat e karrierës tuaj sportive? Janë vitin 97, ku theva edhe rekordin kombëtar në 100 metra, që dy ditë ma përpara kanë kalu 24 vjetë, 26 vjetë, që kanë ba rekordin shqiptar të vjetren me kronometër dorët. Dhe pas dy mujsh jo, kam balë rekordin në 100 metra me 10-7-10. Që duhet shfrytëzoj rastin, sepse Federata Shqiptare këtë rezultat nuk e nxjerr në rezultatet e mija që janë në listën IAF. E kam kontrollu shpesh herë, por nuk e gjej. Arsyeja? Nuk e di. Keni pasë kontakt me drejtuesit federal? Nuk kam pasë, sepse shkputja, po të them, nga Federata e Atletikës Shqiptare ka qenë një skije me pak kontradita, me disa probleme. Rikthehemi te gara e sotme. Ju pamë dukur takuar miqësisht me profesorin tuaj Isak Bala, me kolegët e tjerë Bled Armesi, Ferran Bala, Diamant Depoja. Nostalgji dhe emocione patjetër. Jashtëzakonisht. Jashtëzakonisht, kur të mendosh se përfaqëson panelin shqiptar, përfaqëson ekipin tënd të zemrës, aty ku ke, si thotë, ke linë, ke djerës dhe gjakë, si i thojmë, në këtë pistë, është jashtëzakonisht një kënaqësi e madhe. Ka ndonjë mesazh me që është momenti për para medjave, se kur është betejë për Shkodrën, për tifozërin, që ju ka ndjekur prej vitit? Atë, unë jam vllaznin e ndjeku jashtëzakonisht edhe në social, në Facebook. Jam shumë, si i thot, i agjornu me gjitha noticjet që dalin për çdo ditë. Dhe i ndjek, nuk e di si. Suksese në vazhdimësi edhe në misionin tuaj në Itali, sepse me sa kemi informacion, ju jeni përsëri në sektorin sportiv, pra. Jeni edhe në specialitetin e përgatitjes fizike. Unë punoj në dy palestra, si instruktor e personal trainer, kam kurse që bëj me kurse funksionale, si që thohet, preparacion atletike me shkuadra tenis, futbol. Tashi jam duke përgatit edhe djalin tem që është 21 vjeç që punon tashi. Dhe është normal se i përfaqëson në Itali. Dhe... Si quhet djali? Casey Shepeti jam. Pa premisa të vazhdojë traditën tuaj? Jo, sepse unë them se është djali im, por ka një, si thot, një hap jashtëzakonisht ma të mall nga i talenti Shepeteja, si stoshin Soko Shepeteja, e shof me një sy jashtëzakonisht që mund të ketë jashtëzakonisht perspektivë. Sukur, faleminderit dhe shpresojmë që keni më shpesh Shkodër, jo ka që distante gjatë vjetore. Ju falenderoj edhe juve për intervistën. Ferran Bala, pjesë e ekipit Shqipërisë në këtë kampionat ndërkombëtar të veteranëve, duke përfaqësuar edhe Shkodrën me medalje të argjend. Urime. Faleminderit për ju, faleminderit për gjitha prezencat e tuaja, faleminderit që jeni zoni më i miri i sportit në Shkodër, për atletikën dhe gjitha sportet. Jeni zoni dhe fytyra jonë, ju falenderojmë shumë për të. Gosper dhe Gjergj, jeni më të mirë. Atëherë sot ishim përfaqësues të ekipit kombëtar, sot dhe dje, domethënë, në kompeticionin internacional të organizuar nga Federata Master e Shqipërisë me kok president Rudin Bektashi dhe urime përgëzojmë shumë për këtë aktivitet. Rudinin, Federatën dhe gjithë Shkodrën për mikpritjen dhe për të mundësinë e realizimit një aktiviteti të këtij niveli në Shkodër. Ishim pjesë e ekipit përfaqësues Shqipërisë, morëm pjesë në tre gora deri tani.
në ditën e djeshme, ditën e parë kena kanë 800 meter, ku u shpalla nën kampion, pas kampionit Bledar Messi, në gorë mjaft rivalizuese, 800 meter, që është pak jashtë natyrës gorave tona të gjysëm thellësisë dhe thellësisë, por arritëm të dalim densisht, dhe të shpallemi vend parë dhe dytë. Dolem gjithashtu në vend dytë edhe në stafet, 4x100, ku përfaqësuam aty mjaft mirë, ndërsa sot në ditën e dytë morëm pjesë në një gorë mjaft dinjitoze, domethënë në 400 meter, e përsërisht jo gora jon ideale domethënë, por arritëm të shpalleshim në vend të dytë dhe të tretë. Unë arrita vendin e tretë, Bledari në vendin e dytë. Në vendin e parë ishte një britanik, në vendin e katërt një britanik dhe në vendin e pestë një portugez. Pra ishte gorë mjaft e rivalizuar ku me këmbulljen tonë arritëm vendet e nderit podiumit. Po shikon veten më të fortë Fran Ballet, në cilën prej tyre disiplina. Atëherë, po ta marrim go renditja, domethënë, më fort e ndjejmë veten tek 800 sepse është edhe më afër disiplinave tona që kena bë. Kam garuar për Vllaznin rreth 14 vite, ku në të paktën në 10 vite rresht kena kanë kampion dhe nën kampion me Bledar Mesin në gorën e 3000 metrave me pengesa, sepse ato janë gorat e thellësisë, janë gorat tona. 3000 pengesa, 5000, 10000. Dhe vrapimet e rrugës, 10 km, gjysë maratoni 21. Pra, ato janë gora tona ideale dhe disiplina që ne kena përfaqësu Vllaznin dhe kombëtarin për shumë vite. Pavarësisht se në këtë aktivitetet me master, kena arrit të përfaqësohemi dinjësisht me Shqipërinë, edhe në aktivitetet tjera ndërkombëtare, në Ballkanjata, ku kena dalë edhe kampion dhe nën kampion, po në 800, 400 dhe në gora të tjera, që nuk janë fix disiplina jonë, por jena përshtatë, për të përfaqësuar sa më mirë Shqipërinë. Do të vijojni të jeni pjesë e këtyre garave të veteranëve me atletikën në sportin profesionist. Kam patur një shkputje rreth 8 vite, që nga fundi 2012-s, jam riaktivizuar me atlet master prej 2019-s, ku ishte kampionati ballkanik në Korç. Dhe nga 2019-a këtej kena pas arritje mjaft mira, domethënë ku çdo herë kena kanë kampion dhe nën kampion maksimumi vendi i tretë në Ballkanjada. Ndërsa në Shqipëri normalisht jena në vendet e para, në gora të ndryshme, domethënë. Në familje sporti në familjen Ballaj ka një traditë, sporti babai juaj Ludovik Ballaj ka pasur jetë kalore sportive interesante. Atëherë i ndjeri baba Ludovik Ballaj ka kanë pjesë përfaqësuese e ekipit amatorëve në Boys në Malcinë e Madhe, nga kemi edhe prej ardhjen. Ka kanë sprinter mjaft i mirë, i njohur gjithashtu edhe i vlerësuar nga i ndjeri profesor Vildan Tufi, i cili çdo herë që takonte e përgëzonte për shpejtësinë dhe çortonte për duhanin, domethënë. Po ne na munduam me vazhdu, e kena vazhduar sportin, besoj që e kena përfaqësuar densisht, ku traditën ja kam kalu, domethënë gjithë fëmijët jena marr, un e kam vazhduar më afatgjat, por edhe dy vëllezërit dhe motra, Griselda Ballaj, Ernik Ballaj, Arber Ballaj kanë kanë pjesë e ekipit Vllaznisë deri me moshat U16 dhe U19. Pas ta janë shkut nga sporti. Aktualisht e vazhdojnë në djali jem, Elsar Ballaj, i cili është pjesë e ekipit U13 me profesor Bruno Rotanin. Që është pallë kampion. Që është pallë kampion dhe nën kampion. është pallë kampion me U13 në dy gora, në 300 dhe në 600 meter, ndërsa në U16 është pallë nën kampion në 800 metra. Pra, parësisht se graj me 15-16 vjeqar, arritit dojnë vendin e dytë, triumfojnë në fund gores. Për këtë e falenderojmë profesor Bruno Rotanin për përgatitjen. Dhe urojmë që të vazhdojnë tradita. Urojmë që publiku i gjon, fal jush, të motivohet nga sa do pak arritjet tonat dhe të jetë sa më shumë sport, sa më shumë dashuri për sportin dhe për jetën e shëndetshme e cila arrihet vetëm nëpërmjet sportit, nëpërmjet artit, nëpërmjet dashurive gjithmonëshme dhe prezantimeve gjithmonë të larta të qytetit Shkodrës, domethënë. Sukses e familjes, sukses e familjes sportive Ballaj. Faleminderit për jush, faleminderit. Federata Shqiptare e Gjimnastikës po organizon në Shkodër kampionatin kombëtar të gjimnastikës artistike për moshat, një masivitet mjaft i madh, por e veçantë edhe me pjesëmarrjen e gjimnastëve tuaj dhe me gjyqtarinë huaj. Presidenti i kësaj federate shkodrane i mirënjohur Leonard Lulaj e bën një panoramë të përgjithshme të asaj çfarë po ndodh në Shkodër sot. Po, në bazë kalendarit sportiv, Federata Shqiptare e Gjimnastikës zhvillon sot kampionatin kombëtar në gjimnastikën artistike për të gjitha grup moshat. E veçantë e kësaj është që këtë rrallë ne kemi ftuar një gjyqtari ndërkombëtare, të cilët janë gjyqtarë që do
gjykojnë edhe në loret olimpike të Parisit, që kemi pas mërzin të bim edhe të vlerësojnë fëmijë tanë. Veçandash, ka një performancë të jashtëzakonshme të fëmijëve, një interes shumë madh për me bas sport, gjimnastika për ditë po rritet, vëshërsia për ditë edhe më tepër po në bazë të gjithë programit të FIGO-t, ne po nxjerrim fëmijët të cilët premtojnë për të ardhmen. Jam shumë i gëzuar që të gjithë arritjet tona që kemi bërë deri tani, po fillojmë nga viti në vit të përmirësojmë edhe të kemi një performancë të madhe edhe të mirë në arenën ndërkombëtare. E veçanta sot merr pjesë edhe kampioni i Evropës, ish kampioni i Evropës Matvej Petrov, i cili profesor gjeni gjimnastika, sa po marron qunat, tani kemi grup moshët e vogla, kemi një grup moshë 10-11 që ashtë do t'i napin tonin kësa i gare, ku ka shumë gjimnasi cilësore, të cilët vjet kanë profesur Shqipërinë kampionatin Balkanik, njëtën qatë do bëjnë edhe si mjetë, ne kemi një grup teknikës që do zgjallin të gjitha gjimnastet më cilësore që në bazë kategorive, që do marrin pjesë në Bulgari, në eventin e Balkanjatës. Urojmë që gjithsa shkojnë marrë, jemi të kënaqur kryesisht me masivitetin. Zoti president, krahas garave që ishin shumë interesante, kishte diçka emocionuese sepse federata që drejtohet nga ju vlerësoi disa nga gjimnastët në vitet të cilët kanë kontribuar me karrierën e tyre brillante sportive. Po, veçanta ishte në vlerësume që gjithë ato veteranë që kanë dhënë kontributin e tyre, që kanë qenë pjesë e gjimnastikës shkodrane, edhe kanë qenë edhe shumë gjimnastë cilësor, kampiona Shqipërisë. Mendoj që për mundin e sakrificës që kanë bërë, një mirënjohje ishte minimumi që ne mund bashkim. Jemi shumë gëzuar që i kemi këtu prezent me ne. Ato edhe se janë tani kanë lanë sportin, të ne vinë shpesh në për palestër dhe napin atë përvojën e tyne, kështu që jam shumë krenar që jam pjesë e tyre dhe më mërmenda që ata do, janë si që janë duke kontribu, në mështesin dhe ishte minimumi një mirënjohje për ta. Faleminderit dhe suksese kampionatit. Faleminderit dhe juve që na mbështetni edhe na pasqyrni gjithë eventet tona. Gjimnazi i njohur Shkodran Vasilin Zako sapo u nderua me një certifikat mirënjohje nga Federata Shqiptare e Gjimnastikës për kontributin e dhënë në shumë vite urime. Zako, faleminderit. Është një kënaqësi e madhe se të shohësh rezultatet që kanë arrit në atë periudhë sistemit. A gjamë madhe se kësë kena punu me djerës, kena sakrifiku shumë, kena nga vetja jonë. Por sot shohim një gjallëri, sepse shohim një brestëri, që janë të uba femra dhe mashkuj, sepse po japi një shpresë gjimnastikës shkodrane, edhe gjimnastikës në përgjithsi. Por kjo është një rita presidentit të gjimnastikës Shqipërisë, Leonard Lule, i cili e ka në shpirt gjimnastikën. Kjo të regohet sepse aji është i përkushtun për me ecë për para gjimnastika. I ka të gjimnastet shkojnë në arenën nërkomtare. Kanë shku në Itali, kanë shku në marë pjesë në Selanik, kanë marë pjesë shumë shtetet botës për me përfasu Shqipmin, flamurin Shqiptar. E disa lutëve? Për të armen, unë si presidenti i gjimnastikë Shqipnis, Shkodrës, shofë sepse e armja është shumë e mirë. Edhe armja është e drejtën për Shkodrën, sepse gjithmonë ka pas Shkodra tradit në gjimnastikë, si mashkuj, si femra. Ne jemi kësot, jena taku me disa shokë, të i marë këtë titull, jena taku me disa shokë që kena shumë vide pa u taku. Edhe kjo është një nërë edhe krenarie jone. Zako, për sa vitit zati karriera ju sportive si gjimnastikë? Një 17 vjetë. 17 vjetë, dhe këto 17 vite, kështë janë sukseset më të mëllatë që keni arritur? Pa kena arrit, dhe kampiona Shqipërisë. Por ishte e periullë e bukur. Cili ka qenë viti me sukseshëm për ju? Në 76, kur kam dalë kampion absolut i detyrueshëm edhe fakultative në Shqipëni. Në çfarë vegjë është keni spikatur më tepër? Në kalë me dërezat sidomos, kam qenë kampion. Aty kam qenë kampion, do me medalje arit për Spartak Java atë qëtë. Tashme, vionet jeni pra në gjimnastikës dhe... Jam si president. Në cilësin e presidentit të gjimnastikës së Shkodrës, sepse presidenti i federatës Lulej.
Do të vazhdonë të jeni pranë këtij sporti? Patjetër do mundona, me ecë, me dhënë kontributet sa kena mundësi. Sot e din fishta një ish gjimnast kampion i Vllaznisë, sot u vlerësua nga Federata Shqiptare Gjimnastikës me një certifikat mirënjohje, padyshim me emocione. Padyshim që emocionet janë të mbarë. Janë të mbarë edhe për ne, për sakrificat që kemi bërë për anërin tonë që kemi realizuar në vitet nga vitet 70 kur ne për herë të parë kemi filluar karrierën në gjimnastik deri në 86, një periudhë shumë të gjatë. Dhe sot anë rajon është realitet kur shohim një gjallëri dhe një masivitet kaq të madh të gjimnastikës dhe nivel klart sportiv të gjimnastikës. Atëherë kategoria A në përcime. Unë e më të parë falenderoj Federatën e Gjimnastikës që bënë të mundun edhe këtë ringjallje edhe një herë të asaj periudhe kur ne gjithë brezi jonë sakrifikuam dhe dolëm kampion në 76-ën, 77-ën kampion kombëtar ekipi i Vllaznisë. Dhe në këtë kuadër, ne sot gjimnastika duke pas parasysh edhe gjithë kontributin tonë ka arritë në këto nivele që janë sot. Pra është kënaqësi dhe falënderoj me Federatën, por edhe bashkinë që ka kriju kushte dhe ambient për të zhvilluar ky sport që është kaq i bukur dhe kaq si të një, që i edukon një brez i cili me pasionin që i ka, po i qonë më për para rritjet e sportit gjimnastikës. Fisa, du të ndarë të karajë jurë sportive, ku kini spikatën më tepër? Cilit kanë qenë veglat më të preferuarë të vetë? Veglat që në atë kohë kur kemi zhvillu sportin, kemi qenë gjashgarista në gjash vegla gjimnastikët, kemi ba gare, përveç detyrueshme kemi ba dhe fakultativet, por të fakultativet ka qenë ajo që ne tregonim nivelin më të lartë që kishim dhe veglat që unë kam pas më tepër dhe që kanë qenë, ka qenë kërcimi kalit, ushtrimet e lira, hekuri gjimnastikor edhe unazat. Këto kanë qenë më që kam pas. Kurse edhe tjerat mirë, sepse në fund fundit u vlerësoshim gjashtë vegla për të zënë një vend, a kupton, deri në kampionatin kombëtar të gjimnastikës. Tras Vllaznisë, duke u sponsoruar në Tiranë, kjo qytet keni përfaqësuar edhe Dinamo. Patjetër, pasi jam larguar nga Vllaznia, kam vazhduar sportin deri në 86-ën me ekipin e Dinamos. Ku alla atje kemi majt gati për fitim. Kemi zënë gjatë gjithë kohës kemi kënë rezultate të larta deri në largimin nga ky sport, si ja lam stafetën brezit tjetër që vjen di mas tash. Ndërkohë, krahë sportit të gjimnastikës kaluat në një sektor tjetër tek sektori i policisë për shumë vite. Jo, kanë diçka të përbashkët to njëra me tjetrën. Kanë përbashkë se gjatë kohës që kam qenë edhe në sektorin e policisë, se mbarova akademinë e policisë, u titullova oficer, edhe në këtë periudhë kam vazhduar sportin, sepse titullin e oficer kam në 79-ën dhe sportin e kam vazhduar deri në 86-ën me ekipin e Dinamos. Kështu që nuk ka qenë pengesë për të vazhduar sportin edhe profesionin që unë zgjolla, profesioni dytë për cilën unë arrita deri 50 vite e majta dhe dola dhe në pension me këtë profesion. Urimi për titullin, fishta. Faleminderit edhe për intervistën që më. Gjulca Media, një jetë të tërë më sportin e gjimnastikës, se sot underuat për karrierën tuaj sportive. Pa të shumë e knaqën që është përbledhet dhe kontributi juaj të sa vjeçar. Sigurisht që unë ndihem e knaqur dhe në i farë mënyre kjo kënaqësi reflektohet dhe me thanë aqë më tepër në atë që kemi aktivizim të moshave të reja dhe gjimnastika po me një hofë akoma gjithmonë në rritje. Sa zati karrierë sportive, të për post Vllaznisë keni pasur karrierë sportive edhe me skuadrat e tjera? Aktiviteti im sportiv, i mirëfill sportiv, nuk mund të them që është ushtruar në Shkodër. Unë kam dhënë shumë kontribut në Tiranë ku kam qenë, në ekipet e Tiranës, të mjeshtrisë sportive, në ekipet kombëtare. Dhe ardhja ime në Shkodër ka bërë që unë të aktivizohem si trajnere, pastaj si me fëmijët moshave të vogla.
pastaj dhe me ato të kategorisë parë. Kështu që kontributi është edhe në fushën e, përveç fushës së edukimit, është sportiv, është edhe si trajner, si drejtues. Po tra saj edhe si pedagog e mirëfill në katedrën e edukimit fizik të Universitetit Luç Gurakuqi është një pjesë tjetër e suksesshme. Sigurisht, un kam një vjetërsi të madhe pune në fushën e arsimit në mosimdhënie. Kjo e konkretizuar në Universitetin e Shkodrës, në Departamentin e Edukimit Fizik, fillimisht dhe pastaj në të po të edukimit fizik, po në fushën e sportit. Profesor, cili është mesazhi juaj, profesor, është për brezin e ri që e preferon këtë sport? Unë mesazhi im për brezin e ri është që të duan sa më shumë aktivitetin fizik, dhe kush e ka të mundur dhe atë specifik, si që është në mënyrë konkrete e gjimnastika, për të qenë vetë, sa më të shëndetshëm, sa më aktiv, sa më jetë gjatë, edhe gjithmonë të kënaqur. Në ceremoninë zyrtare që Federata Shqiptare e Gjimnastikës organizoi për në respekt të ishë gjimnasteve të cilët kanë kontribuar për Vllaznin dhe me ekipin kombëtar, ishte edhe Sadber Tulla, pikisht gjimnasta kampioni e Vllaznisë, në mungesë së saj para si objektive që jetojnë në kryeqytet. Lani Kodra, motra e saj, tërhoqi edhe diplomën, titullin. E kënaqur për suksesin e motrës? Shumë e kënaqur, faleminderit për vlerësimin. Është një gjimnastit e para, që është 10 vjeqe, e ka zbulu e mjera Nuri Rama, trajnere e gjimnastikës, shumë e mirë shkollën në Lilloqe. Prej aty më nëj, në klasë marë i shto vjeqore, në pashku dhe të shkolla e mjeshtri sportive, ku aty më nëj në, u ba dhe një nër mjeshtrit e para, shkodrane, për gjimnastikën. Ka kënë kampione, gjatë kohë që ka kënë gjimnaste, kur ka artë mëne, që më bëve trajnere e Vllaznisë, kur ekipin e ka pasë edhe kampion. Në familjen tuaj, sporti ka qenë primar, duke pasë parasysh që edhe ju keni një jetë të tërë që keni shërbyer sportit si mësues të edukimit fizik. Madje kam kënaqësinë që keni qenë mësuesja ime në gjimnazin Jordan Misja. Pra në familjen tuaj, sporti ka qenë, si kanë qenë bisedat me Sadberin? Ashtu është, se në dhe vlon, Krisin Tullet, që e thrasin gufi, edhe ka kënë gjimnastik Vllaznisë. Shtu që na të tre, fëmijë për vetëm e vogla, motra e vogël, kena kënë mësusa fizikulturët. Unë jo gjimnaste, unë vetëm mësusa fizikulturët. Duke qënë se po flasim për mjeshtrën Sadber Tulla, çfarë kishte me te për si pasush dhera të spikatura, si sportiste, por edhe si njeri? Aja është njeri shumë i mirë, shumë i dashtun. Vlerat e saja i dinë edhe studentët, se ajo qyrë se për maru Institutin e Fizikulturës Sport, pedagoge të ke universiteti. Dhe gjithë flasin me mirë njohje për te. A do të kemi pasues në familjen Tulla apo në familjet e tjera të fisit tuaj në sportin gjimnastikës? Do të vazhdojë tradita? Mesa ka kënë për disa kohë, Remila Tulla, por ja. Shpeshëm që në vazhdim të të kemi. Urime... Në që ose dollin me një tjetër. Mësu se lalë edhe një urime për motën të uaj, për dekorimin që mori mjeshtra e shuar e gjimnastikës Sadber Tulla. Falem në shumë për jush.